Mirëmbrëma, kam knajsinë dhe nderin që në këtë podcast kem një nga intelektualet më të rëndësishme të jetës publike shqiptare dhe më gjerë, kolegen dhe profesore në Departamentin e Shkencës Politike në London School of Economics, Lea Ypi. Mirë se erdhe Lea, dhe është vërtet knajsi që të bëjmë një bisedë bashkë sot. Do ta nisim me filozofinë politike, më tepër si një lloj kështu kurioziteti intelektual që kam unë, mbas edhe në kurriz të shikueshmërisë tonë. Jo, po më shumë e rëndësishme ta nisim bisedën tonë me, le ta quajmë këtë, rëndësinë e mendimit politik normativ. Sepse unë kam ndjekur edhe një pjesë të studimeve të punës tënde, studimore akademike, që është vërtet mbreslënëse, dhe doja ta nisim pikërisht me këtë gjë, domethënë. A na shërben dhe për çfarë na shërben të menduarit politik normativ? Sigurisht, ti edhe mund të përgjigjesh që nuk shërben për asgjë, duke referuar një thënie të Aristotelit për shembull, që filozofia nuk shërben për asgjë se nuk është shërbëtore, po gjithsesi unë do ta nis kësaj me rëndësinë e mendimit politik normativ. Në radhë parë faleminderit për ftesën, jam shumë e lumtur që jam këtu me ju dhe gjej rastin edhe t'ju përgëzoj për punën me lëvizjen në Shqipëri. Për mua mendimi politik normativ është i rëndësishëm sepse ndryshe nga mendimi empirik shtron pyetjen e si duhet të jetë shoqëria. Dhe kjo është një pyetje që në fakt ne ja bëjmë të gjithë çdo ditë çdo njeri vetes. Pra si, jo vetëm si jetoj, por edhe si duhet të jetoj, sepse në fund të fundit njeriu është qenie që gjithmonë shtron pyetjen e kuptimit të gjërave. Pra, jo vetëm, nuk jeton vetëm për instinkt, ose nuk avancon vetëm për të avancuar, por gjithmonë ngre çështjen e vlerave. Dhe them që mendimi normativ është një mënyrë për të zgjeruar këtë çështje nga pikpamja e individit, e familjes, e grupeve të vogla, në ato që është politika më e gjerë dhe mënyra se si ne jetojmë kolektivisht me të tjerët, edhe kur kjo dinamike të jetuarit përbashkët kontrollohet nga ligji. Dhe natyrisht që ngrem çështjen çfarë është ligji, pse na duhet ligji dhe si mund të jetë ligji më i mirë. Kjo lidhet edhe me çështjen si mund të jetë politika më e mirë. Pra unë them që normativiteti ka të bëjë me të qenit kritik dhe të qenit thelbësisht qenie kritike për njerëzit, për qenie njerëzore. Është një pyetje që vërtet nuk e evitojmë dot. Pastaj mund ta marrim në një drejtim ose në një drejtim tjetër, por si pyetje do ta shtrojmë. Besoj bijem dakord bashkë që për diku rreth 24 shekuj të menduarit politik normativ ka qenë dominues, do të them kuptimin prej Platonit deri në fund shekullit të 18. Krejt mendimi politik ka një dimension shumë të rëndësishëm normativ, më thënë. Filozofët politik ngrejnë një, disa pyetje dhe përpiqen të, pasi t'japin një përkufizim të s'drejtës, drejtësisë, përpiqen t'i rregullojnë institucionet në mënyrë tillë që ato të përmbushin disa aspirata që lidhen me drejtësinë. Mirë po, në fillim, ndoshta thyrja mund të bëhet me Hegelin, me Marxin, një konceptim dialektik të politikës dhe të shoqërisë në përgjithësi, ku hendeku midis asaj që është dhe asaj që duhet të jetë nuk shihet si pa, si thua, pa mbyllshëm, po këto shihen në mënyrë dialektike. Po gjithsesi, edhe më vonë me shkencën shoqërore pozitiviste dhe pasaj me shkencën politike empirike, mendimi politike, filozofia politike normative shkon në plan dytë edhe venitet derisa një autor që unë e vlerësoj mjaft, besoj edhe ti nga leximet që kam bërë, John Rawls në fillim të viteve 70 të shekullit të shkuar me veprën e tij Teoria e drejtësisë, duke sikur e rivendos në atë autoritet që ka pasur, dhe unë të doja që të shpenzonim kohë të flisnim pak për filozofinë politike të John Rawlsit, përse është e rëndësishme. Në Shqipëri kam përshtypjen e njihet shumë pak, besoj edhe në një opinion publik një çik më të kultivuar, nuk është se diskutohet shpesh për të. Fatmirësisht është përkthyer një nga librat e Rawlsit, Drejtësia si pamshmëri, një riformulim. Mos gaboj, ka përkthyer Bashim Sheu disa vite më parë, por është e vetmja vepër e Rawlsit e botuar në Shqipëri. Do të flisim pak për konceptet kryesore të mendimit politik të Rawlsit dhe si mund na ndihmojnë ato edhe për të kuptuar çfarë ndodh në Shqipëri, në botë, po edhe për të pasur një alternativë, ta quaj morale dhe politike për. Po, edhe për mua, në fakt, mendimi Rawlsit ka qenë shumë i rëndësishëm. Në një farë mënyrë më ka çuar që të zbuloj një anë tjetër të liberalizmit politik,
që për ndaj cilit kam patur një lloj skepticizmi që vinte pjesërisht pikërisht nga angazhimi me këto Marxin, Hegelin, filozofinë klasike gjermane që pastaj shkon në reinterpretimin socialist. Dhe Rawlsi është i rëndësishëm sepse është pikërisht një qasje filozofike që mundohet që të kombinojë këto traditën empirike dhe traditën idealiste, traditën normative dhe traditën e studimeve të le të themi më on the ground, pra më të detajuara të shoqërisë që i qasen jo si çështje normative, por thjesht si analiza e trendeve shoqërore. Dhe ajo që e bën Rawlsin interesant është se shtron çështjen e drejtësisë. Ai thotë drejtësia është virtyti më i rëndësishëm i institucioneve shoqërore. Dhe e lidh interpretimin e lirisë që ka qenë në qendër të traditës liberale dhe që në filozofinë klasike liberale lidhet vetëm me lirinë e individit, e lidh me lirinë e shoqërisë. Pra Rawlsi bën një interpretim lirisë që shkon bashkon po themi filozofinë e Hume-it, të Locke-ut, të filozofinë e Kant-it, të Hegel-it, pra lidh këto dy tradita, traditën empirike dhe traditën idealiste, dhe shtron çështjen e çfarë do të thotë të jetosh në një shoqëri të drejtë, duke mos marrë parasysh rrethanat personale individuale të çdo antarit të shoqërisë. Pra çështja kryesore teorisë së drejtësisë së Rawlsit është çfarë do të thotë si mund të kemi një drejtësi si panshmëri. Dhe ajo kyçi i filozofisë të tij është pikërisht kjo qasje që thotë nëse një individ nuk e di cili është backgroundi i tij shoqëror ose çfarë gjinie ka ose çfarë nga cili shtet vjen, sa i pasur ose sa i varfër është në origjinë, atëherë do t'i përgjigjet në të njëjtën mënyrë disa pyetjeve themelore rreth të jetuarit të përbashkët. Dhe për mua kjo ka qenë shumë rëndësishme sepse thash Kanti, Hegeli e interpretojnë këtë çështje nga ana metafizike, por në fakt nuk i japin një përgjigje tamam sociale dhe intuitive për të gjithë, ndërsa Rawlsi duke përdorur ato elementet e teorisë politike analitike, nuk dua ta bëjmë të shumë ngatërruar për ato shikues se nuk ose kanë mbase interesa ai shumë të thella normative dhe filozofik, por i jep një qasje që në fakt është shumë intuitive për të gjithë, që thotë kur ti nuk e di se cili je dhe se si do të lindësh, atëherë janë disa parime të drejtësisë që me të cilat ne të gjithë mund të bijem dakord, që është liria e barabartë dhe parimi liria, pra liria e të shprehurit, liria e fjalës, këto liritë liberale klasike, por nga ana tjetër edhe parimi drejtësisë shoqërore. Këtë drejt në analizën që bën, po duhet ta vazhdojmë që diskutimi mbi Rawlsin. Rawlsi është kritikuar, sidomos nga komunitarianët, si një mendimtar politik abstrakt. Tani nuk kam përshtypjen që pikërisht menduarit abstrakt është pika më e forte e mendimit politik të Rawlsit. Sigurisht pozicioni fillestar pas perdes pa dijes është i paralizueshëm. Ne kur nuk mund të humbi vedien se kush jemi, çfarë pozicioni shoqëror jemi. Po prapë se prapë Rawlsi vren se njeriu e ka potencialin e pamja e arsyeshmërisë. Mm-hmm. Për të si për dalë çik mbi veten. Dhe kjo është diçka që mbasen na duhet edhe në jetën e përditshme që të bëjmë një përpjekje për ta parë veten dhe botën nga syt e të tjerëve, po doni të ishim intersubjektivist, ose ndoshta edhe nga një sy lart që është totalisht i distancuar, pikërisht për të kuptuar se da, ku qëndron e drejta. Nga ana tjetër, un kam përshtypjen që Rawlsi tenton, ja arrin deri diku, të pajtoj ndoshta tre rryma të mendimit politik. Liberalizmin e hershëm që flet për drejtat e individit, për drejtat e lindura, për liritë civile, republikanizmin që i jep si thua vlerë lirisë si pjesëmarrje, domethënë liria si pjesëmarrje të qenit qytetar nuk është thjesht një instrument për të mbrojtur liritë individuale, por është vetëpërmbushje, dhe sigurisht edhe ka edhe një dimension, le të themi, të ose një dimension kuafrohet me mendimin politik socialist. Ka interpretues Rawlsi që thonë që ai përpiqet të bëjë një lloj gërshetimi midis traditës socialiste, traditës liberale, kantiane. Nuk e di si mund ta interpretojmë këtë lloj tentative për të gërshetuar ç'mund të vijë nga socializmi, nga marksizmi me trashëgimin filozofike dhe politike të liberalizmit. Po, kjo është një pyetje në fakt shumë e rëndësishme, edhe unë jam dakord me ty, dhe debati për Rawlsin është shumë i gjerë, dhe sigurisht që ka dhe interpretime të ndryshme të Rawlsit, pra ka interpretime që e çojnë në krahun më tradicional liberal dhe ka interpretime si ai imi për shembull që e çon më në krahun marksist socialist. Për mua kyçi është justifikimi i parimeve të drejtësisë.
Dhe në këtë aspekt unë them që nuk ka asnjë ndryshim midis mendimit të Rawls dhe mendimit klasik të Might, që thotë që liria e individit nuk mjafton, ne duhet ta shohim gjithmonë individin në raport me shoqërinë. Dhe në këtë aspekt pikërisht kjo qasja e panshmërisë të Rawlsit është shumë e rëndësishme sepse na lejon që të flasim për individët duke mos marrë parasysh rrethanat edhe të privilegjeve të tyre sociale kur justifikojmë parimet e drejtësisë. Tani, unë them se aty kur Rawlsi ka një lloj mungese, është kur flitet për aplikimin e këtyre parimeve. Ne kemi ato dy parimet e drejtësisë që janë themelore për Rawlsin, por Rawlsi në fakt ka një lloj ambiguiteti në mënyrën se si pastaj flitet për çfarë institucionesh do të realizojnë këto parime. Mbetet filozof normativ në kuptimin që trajton vetëm justifikimin e parimeve të drejtësisë, por pikërisht se nuk e ka marrë parasysh pushtetin, këto rrethanat e privilegjit të pabarazisë në mënyrën se si ndikojnë rrethanat e lindjes në pjesëmarrjen politike, kur flitet për të aplikuar parimet, nuk ka instrumentet e duhur që katra dita, them unë, e Might dhe mbetet në ato kuadrin e institucioneve liberale, pra parlamenti, partit politike, pushteti në mënyrën se si e konceptojnë liberalët klasik. Unë them që këtu duhet bërë një ndërhyrje teorike që në fakt i mungon dhe këtu shkon edhe kontributim akademik në këtë drejtim shkon në kuptimin e një tentative të përafrimit të justifikimit të parimeve të Rawlsit nga njëra anë dhe të këtij skepticizmi që tradita marksiste ka patur ndaj liberalizmit klasik për sa i përket justifikimit, duke thënë që ky është gjithmonë individi abstrakt, është individi që nuk merr parasysh rrethanat shoqërore, dhe duke nënvizuar që në fakt ne mund t'i marrim parasysh rrethanat shoqërore kur flasim për aplikimin e parimeve të drejtësisë. Dhe këtu është ajo vështirësia dhe në fakt mund të them që ky është edhe mendimi dialektik, kjo aftësia për të shkuar nga justifikimi i parimeve në realizimin e tyre politik. Këtë drejt, ndoshta pikërisht sepse Rawlsi është një mendimtar politik tërësisht normativ, e merr të mirëqenë që ne tashmë jemi në atë që ai quan shoqëria me rendin e duhur. Edhe pastaj edhe kur flet për mosbindjen civile apo për drejtën për të hedhur ide subversive, e merr të mirëqenë që tashmë e kemi një shoqëri tillë ku një shoqëri ashtu sikundër Rawlsi analizon nuk ekziston kërkundi sot e s'ka ekzistuar ndonjëherë. Mirëfilli. Gjithsesi unë do të mbetem çik tek dimensione sociale të mendimit politik të Rawlsit, tek rishpërndarja. Rawlsi nis tek teoria e drejtësisë, atë që ti e njeh mirë se unë, parimi i diferencës, që përpiqet të justifikojë pabarazitë ekonomike. Është interesant fakti sepse Rawlsi e merr të mirëqenë si piknisje barazinë ekonomike dhe ju thot atyre që duan të materializojnë pabarazinë ekonomike, ju thot që okay, ju mund të thuash kërkoni pabarazi, por me kushtin që nga pabarazia të përfitojnë rradh par më të varfrit. E nëse nuk jeni dot një mënyrë se si më të varfrit të përfitojnë nga një shoqëri ekonomikisht e pabarabartë, atëherë nuk vlen, nuk përmbushet, le të themi, kriteri moral i barazis, le të themi, pabarazis ekonomike. Sigurisht, nga ana tjetër, kritik të Rawlsit këtë parim e diferencës e kanë kritikuar, sidomos kanë Might, duke thënë që nuk merren konsiderat pastaj hendekun e madh pasuror. Në një farë kuptimi, të varfrit mund të jenë çik më mirë se ç'ishin dje, por nga ana tjetër kjo hap derën për pabarazi ekstreme, nuk e di. Po, tani edhe këtu ka disa kategori të ndryshme dhe interpretime të ndryshme dhe mund ta marrësh Rawlsin dhe në varësi të këtij interpretimi del më shumë ose më pak afër traditës së Might. Rawlsi në fakt nuk flet shumë për ato që ai quan regjimet politike që mund ta realizojnë parimin e drejtësisë në fillimet e punimeve të tij. Por në fund të jetës, kur shkruan këtë librin që në fakt është anglisht Justice as Fairness a Restatement, pra që përmbledh të gjithë elementet, ai trajton cilat mund të jenë regjime shoqërore që i realizojnë këto dy parimet e drejtësisë. Dhe e thot shumë qartë që sigurisht ajo që ne mund të quajmë laissez-faire ekonomia, pra e neoliberale, po themi, ose që frymëzohet nga Hayek ose nga Nozick ose nga këto etërit e liberalizmit klasik ekonomik, nuk është kompatibël, nuk i përshtatet teorisë së drejtësisë pikërisht për shkak të këtyre pabarazive në prodhimin e të mirave materiale.
Por ajo që thotë që ka dhe një element tjetër shumë interesant, ai thotë që edhe welfare state, pra kjo socialdemokracia skandinave, në fakt nuk është një aplikim i mirë i parimeve të drejtësisë, sepse edhe ajo merret vetëm me rishpërndarjen e pasurisë dhe jo me prodhimin e pabarazive, pra nuk merret me origjinën e pabarazisë. Ndërkohë që lë hapur vetëm dy regjime, i pari është ai që ai quan property owning democracy, nuk e di si mund të përkthejmë, si mund të përkthejmë. Demokraci me zotrim pronash. Me zotrim pronash dhe e dyta është socializmi liberal. Dhe ndryshimi midis këtyre të dyjave është se a është pjesë e kushtetutës apo jo, përqendrimi i mjeteve të prodhimit të madh, pra nuk e di si më mungojnë fjalët termat shqip, por ato commanding heights of the economy, pra Lenini e quante këtë commanding heights of the economy, këto industritë e mëdha, kush i cila është në pronë të kujt janë industritë e mëdha që janë në një farë mënyrë përgjegjëse për shpërndarjen e barazive të tjera. Dhe kjo është shumë interesante dhe këtu ndahet në një farë mënyrë pastaj interpretimi i majt me interpretimin e djath të Rawlsit, sepse ka që thënë që kjo nuk duhet të jetë pjesë e kushtetutës, mund të lihet lojës së partive dhe shkëmbimit politik elektoral, dhe ka ato që janë socialistët liberal që thonë që jo, kjo duhet të jetë pjesë e ligjit themelor të një shteti, pra kushtetuta duhet të ketë një lloj orientimi për ekonominë e përgjithshme dhe për përqendrimin e të ardhurave. Kështu që ky është një debat shumë interesant dhe mund dhe shumë interesant edhe për politikën sot, dhe ajo që bën akoma më interesante është fakti që Rawls e mbron parimin e këto parim jo vetëm si në shërbim të barazis, por në shërbim të lirisë politike, sepse ai thot kur për shembull ti mund thuash ne kemi të gjithë të drejtën e fjalës ose ne kemi të gjithë të drejtën e asociimit etj. Pra mund të kemi këtë liri të klasike liberale, por në qoftë se ne nuk kemi instrumente për të mbrojtur, pra për të artikuluar, në qoftë se nuk kemi edukimin që duhet, në qoftë se nuk kemi një shpërndarje të mirë që bën të gjithë që të kenë të gjithë aftësitë për të marr pjesë në debat politik të njëjtë, atëherë të pasurit arrin gjithmonë që ta kanalizojnë debatin politik në një mënyrë që nuk i shërben as lirisë. Dhe kjo është ajo që është interesante, sepse gjithmonë socializmi është parë si teori që mbron barazin dhe liberalët si socialistë që mbron lirinë, ndërkohë që Rawlsi e mbron këtë liberalizmi socialist pikërisht në shërbim të lirisë themelore. Shumë interesant koncepti i demokracisë me zotrim prone, sepse si sot Rawlsi është më radikal se socialdemokracia që është njohur në perëndim, shteti asistencial që ruan marrëdhëniet pronësore të vjetra, thjesht rishpërndan atë që prodhohet më pas, dhe sigurisht një shoqëri e mirëfill socialiste ku mbizotron ajo që quhet shoqërizimi apo prona e përbashkët e mjeteve prodhimit ose pak të mjeteve kryesore të prodhimit. Për Rawlsin, demokracia me zotrim prone është diçka e ndërmjetme. Dhe besoj që i jep edhe një mësim të majtës mbi rolin e pronës private. Domethënë Rawls shkruan diku se prona private është kushti asaj që e quajnë vetrespekti, domethënë një lloj pavarësie që ti e ke nga shteti, nga një qytetari tjetër, por edhe nga një ndoshta një shoqëri e cila pastaj mund të jetë mbytyse në raport me individin. Tani më përdrejt më shkoi mendja te një lloj eksperimentimi në Shqipëri pa edhe një pjesë vendeve të lindore në vitet 90 me një parim, si thotë, me një model që ngjan çik sa demokracisë me zotrim pronë trollsi pas pa që dështon më një herë, që është privatizimi me letrat me vlerë. E ke parasysh, domethënë, mendohet në fillim viteve 90, sikur do duhej bërë diçka me pronën e madhe shtetërore që vinte nga socializmat e vjetër burokratik, edhe një nga idetë që të gjithë punonjësve t'u japim letra me vlerë dhe të bëhen bashkëpronar të ndërmarrjeve të tyre. Por sigurisht nuk ishte një plan mbështetje ekonomike nga mbrapa, pa të kredive, të përmirësimit teknologjik, thjesht punëtorët u bën pronar juridik, bashkëpronar juridik të një pjese të burimeve ekonomike dhe ndërmarrjeve, dhe gjë e parë që bën në kushte pasigurie totale, është i shisnin me çmim gjithnjë më të lirë këto letra me vlerë. Dhe këto me letra me vlerë, ndoshta të nisura nga parimi i miri, të jemi të gjithë pronarë, të gjithë punëtor, përfundojnë thjesht si një mënyrë korruptive e privatizimit të aseteve publike. Pra mënyra se si ti mund ta shesësh për pak gjë një pasuri të prodhuar ndër dekada nga e gjithë shoqëria. Mirë po, prapë unë mendoj që ajo çfarë Rawls i mendon është goxha sfiduese edhe në ditët e sotme, sepse vërtet ne gëzojmë disa liri, të paktën nga pemë kushtetuese. Mirë po, jo për të gjithë ne liria ose drejtat kanë të njëjtën pezë. Ky ndoshta është dallimi midis drejtave formale dhe drejtave reale. Mbajmë dikur një ambasador që thoshte
i thoshte një qytetari thjesht, edhe ti ke një votë, edhe njëri shumë i pasur ka një votë, kështu që mosu trishto, thoshte. Të dy mund ta ndikojnë një lloj procesin politik. Po shtrojmë pyetjen pastaj cili prej këtyre dyve, midis milionerit edhe njeriu të thjeshtë të varfër, është më i gatshëm ta shesë votën, ose është më i kërcënueshëm? Po, dhe pastaj është edhe gjithë ajo, përdor një shembull shumë të thjeshtë, është edhe gjithë ai aspekti i për shembull një fushatë elektorale. Ti mund të kesh një parti që lind e motivuar nga një lëvizje shoqërore, që frymëzon të rinjt, por që nuk ka të njëjtat mjete për të luftuar në arenën elektorale me një parti që financohet nga kapitali i madh. Dhe pikërisht për këtë janë shumë të rëndësishme garancitë kushtetuese dhe që të vihet një limit kësaj shpërndarjes së të pabarabartë të mirave. Dhe mbasa këtu është edhe debati midis demokracisë si quaj proportionin demokracisë? Është përkthyer demokraci me zotrim prone. Demokracia me zotrim prone dhe liberalizmi socialist. Pra, njëra ka garanti kushtetuese që shkojnë në drejtimin e mbrojtjes së një lloji të mire të barabartë për të gjithë, të mire publike për të gjithë, ndërkohë që tjetra ja lë arenës së partive elektorale dhe bën që me kalimin e kohës pikërisht kjo që ndodh, që thuaj ti me letrat me vlerë, bëhet një lloj inflacioni këtyre edhe kur ti e ke pronën në fillim të shpërndar barazisht, nëse nuk ka garanci juridike kushtetuese që e heqin nga arena elektorale një lloj roli të shtetit në ekonomi, atëherë degradon me kalimin e kohës dhe gjithmonë të pasurit arrijnë që të kenë të mbledhin pushtet dhe pastaj me këtë pushtet që kanë mbledhur ta bëjnë gjithmonë më të vështirë për partitë ose për grupet më të dobta. Dhe për këtë shumë e rëndësishme rolsi sepse rolsi thotë kur kjo mungon, nuk kanë fair value, nuk kanë vlerë të barabartë as lirit politike. Pra ne mund të themi kemi të gjithë drejtën e votës dhe lëvizja bashk paraqitet në zgjedhje e njëjtë në kushte të barabarta me një parti tjetër, por kur ty të mungojnë të ardhurat për të bërë fushatën elektorale, për të prodhuar billboards, për të arritur, tani flitet për reklama digjitale, pra për të kapur algoritmet që duan që të bëjnë që partia të njihet ose ai grupim shoqëror të njihet në jetën publike, sigurisht nuk konkuron në kushte të barabarta, kështu që edhe ky parim i konkurrencës liberale bëhet pastaj diçka që është thjesht mburoj e një padrejtësie shoqërore që nuk arrin ta kompensosh dot. Tentativa për të pajtuar liberalizmin e socializmin ka nisur herët, do të thonë, që në shekullin 19 nga disa mendimtarë, liberalizmi social mund ta gjejmë diku tek Eduard Bernsteini, atë rovati i tij për të pajtuar Kantin me Marxin. Pastaj, ku diun, te socializmi e fytyrë njeriu, ku diun, ndoshta i fundi që ka besuar tek kjo nga pikpamja nga këtyre udhëzve të mëdhenj politika që janë Mikhail Gorbachovi në tentativën e tij për të reformuar sistemin e vjetër socialist. Pyetja që kam për ty është, a mendon se është historikisht i mundshëm, përveç pajtimit teorik, mund të bëjmë dakord që liberalizmi dhe socializmi mund të pajtohen nga pikpamja teorike, po a mendon që ka potencial sot në botë një pajtim i tillë? Kjo është një pyetje shumë e vështirë. Sigurisht që unë jam një qasem nga ana filozofike dhe kur ka pajtim teorik, pastaj teoria orienton edhe veprimin praktik dhe ka dhe gjithmonë shpresë për aplikime praktike. Vështirësia më e madhe për mua është që kur socializmi bëhet projekt i shtetë formimit dhe humb dimensionin e tij internacional, lidhet projekti nacionalist me projektin socialist dhe këto projekte me kalimin e kohës i undermine njëri tjetrin, pra i heqin fuqinë njëri tjetrit dhe nacionalizmi lidhet pastaj me projektin e shtetëformimit dhe edhe grupet që lindin si grupe të majta transformuese sociale në fakt përfundojnë si grupe nacionaliste që nuk qasen sepse nuk pajtohen me njëra tjetrën dhe ne këto e kemi parë edhe nga historia e socializmit, këto fillojnë të gjitha si projekte socialiste, por pastaj gjeopolitika bëhet gjithmonë më element më i fortë dhe ti ke këto shtete socialiste që konkurrojnë me njëri tjetrin, pra ke Kinën që bën luftë me Bashkimin Sovjetik, që bën luftë me Jugosllavinë, me këto janë grupime politike të gjitha të frymzuara nga parimet socialiste, por pikërisht sepse projekti lidhet me shtetformimin dhe pastaj sigurisht edhe me ndikimin e atij shteti në politikën globale, bën që parimet të socializmit të humbi dhe të mbeti vetëm kjo identiteti kombëtar. Kjo është për mua vështirësia më e madhe dhe ajo që i mungon, them traditës së majt, është pikërisht një reflektim se si mund të promovohet teoria e majt në nivel global. Në këtë aspekt edhe Rawls nuk e ka përgjigjen, sepse Rawls po ta shohësh atë interpretimin e drejtësisë si barazi e limiton në shtetin. Dhe kur e merr teorinë dhe aplikon në nivel ndërkombëtar, thotë që jo, ne këtu kemi ligjin e ndërkombëtar dhe nuk ka nevojë që të kemi një shpërndarje të mirave në nivel
nivel global. Pra nuk barazia nuk arrihet, është një ideal që në nivel global midis shteteve bëhet utopi. Dhe kjo mund të them që kjo pastaj bëhet pengesa kryesore për realizimin e këtij projekti, sepse nëse socializmi nuk është internacionalist, edhe në konceptimin e tij, edhe në kuptimin e reformimit të institucioneve ndërkombëtare, dhe nëse nuk ka një projekt se si do të reformohen këto institucione, Bashkimi Evropian, Kombet e Bashkuara, Fondi Monetar etj., aty ka një lloj gapi në mendim, dhe nuk ka teori për këto, sepse edhe Marksi dhe të gjithë edhe etërit e kësaj tradite nuk kanë reflektuar për aspektin global. Të vetmit që un kam gjetur pak elemente teorik është te kjo tradita austromarksiste që më intereson dhe me ato jam marr më shumë dhe ato po mundohem që të studioj dhe të zhvilloj sepse është vetëm që ka ca spunto që mund të elaborohen më mirë, por nuk ose ka shumë, dhe është shumë e vështirë në fakt sepse ke gjithë botën. Ndryshe është kur diskuton për socializmin brenda një shteti ose brenda një grupi shtetësh, tjetër është kur flet pastaj për gjithë globin. Unë tani dua të shkojmë tek një mendimtare politike dhe shoqërore nga më të rëndësishme dhe e të majtës e socializmit, në antitez me Rawlsin pak në kuptimin e jetës përditshme. Do të thënë qoftë se Rawlsi ka qenë një mendimtar i katedrës, i bibliotekës, shumë pak i angazhuar kanë përshtypjen në jetën publike. Unë do të flasim pak për Rosa Luxemburgun, no? Ku kemi besoj një unitet plot midis mendimit dhe veprimit, domethënë mund të shihet ndoshta edhe si modeli intelektual ose organike, që thua gjithçka e jep jo vetëm si kontribut shumë të rëndësishëm teorik, po edhe në vëmëtarim politike konkrete, në fillim në Partinë Social-Demokrate Gjermane, më herët bles në Poloni. Duhet të flasë për Rosa Luxemburgun edhe për një arsye, se në Shqipëri nuk është njohur dhe nuk është botuar fare, më duke se është botuar në Kosovë, mos gaboj, një libër thisaj, por në Shqipëri nuk është botuar. Dhe sigurisht nuk është çudi e madhe që nuk është botuar në Shqipëri, ose botimet gjatë kohës diktaturës kanë qenë mjaft mangëta për te klasikëve Marx, Engels edhe Lenin. Mirpo Rosa Luxemburg është një rast specifik sepse nuk ka qenë një autore kështu zyrtarisht e anatemuar. Pra, do të them, mund ta hasi emrin e saj në një histori, po më tepër si viktimë e reaksionit gjerman. Duket se edhe në Bashkimin Sovjetik ka pas një debat për të, në bazë vdekjes së saj, Stalin duke ndërhyrë që thotë është jona, pa është pjesë e trashëgimisë tonë politike, ndonëse mendimi i saj politik pas është mjaft i largët nga i Stalinit. Mirpo në Shqipëri as është botuar, as është folur për të, mund ta krahasojnë çik me Gramsci. Nga Gramsci nuk është botuar, sigurisht nuk kanë botuar shënimet e Burgut, fletoret e Burgut, janë botuar disa letra nga Burgu, në kohën përpara, në klasë për okay, në para 90-të, janë botuar letra nga Burgu, letër këmbimi i tij, domethënë, ku ka një farë mendimi, po sigurisht jo aq i, si thua, i përpunuar sa fletoret e Burgut. Janë botuar disa shkrim mbi kulturën dhe artin, po shkrimet e tij politike dhe filozofike jo, por Rosa Luxemburg mungon tërësisht. Kështu që unë do doja të flisnim pak për jetën politike të Rosa Luxemburg dhe për kontributin e saj teorik. Po, Rosa Luxemburg është një figurë shumë interesante, është lindur në një familje hebreje në Poloninë e atëhershme, që në fakt ishte një koloni e Rusisë, dhe vjen në Gjermani në një moment shumë interesant për zhvillimin e internacionales së dytë, pikërisht në momentin e çarjes midis ose të transformimit të socialdemokracisë nga një projekt që ishte projekt revolucionar antishtetëror në një moment kur socialdemokracia fillon të marrë përhapje shumë të madhe dhe elektorale, pra fillon të zgjidhet. Dhe ajo njihet në këto rrethet gjermane politike, sepse kundërshton, është e para që kundërshton Eduard Bernstein, që përmendët ti pak më parë, i cili ishte pikërisht në ato moment duke tentuar një zhvillim të socialdemokracisë në ato që ne tani quajmë reformizëm. Bernstein mund të them që nuk ishte aq reformist sa dhe ishte shumë më tepër socialdemokrat se sa shumë parti që sot quhen socialdemokrate që mendojnë se i referohen të njëjtës traditë, por në fakt nuk kanë lidhje fare me socialdemokracinë, sepse edhe socialdemokracia e Bernsteinit prap tentonte një kapërcim të kapitalizmit, ndërkohë që Partitë Socialdemokrate të sotme vetëm synojnë bashkëjetesën me kapitalizmin, nuk e kanë këtë projekt të kapërcimit organik.
Por ishte interesante ky shkëmbim me Rosa Luxemburg, ajo ishte shumë e re, Bernstein ishte një nga figurat më të rëndësishme të internacionalizmit socialist dhe përplasën në një kongres të rëndësishëm pikërisht në këtë temën e reformës dhe revolucionit, sepse Bernstein kishte arritur në një pikë që duke qenë një nga drejtuesit e Partisë Socialdemokrate Gjermane që shtrihej nga ana elektorale dhe fitonte vota gjithmonë e më tepër, mendonte që nëse klasa punëtore që deri atëherë ishte përfaqësuar nga kjo lëvizje socialdemokrate do të arrij një përfaqësi të rëndësishme edhe politike parlamentare, kjo mjaftonte për ta bërë për ta kthyer Republikën Gjermane në Republikë Socialiste. Dhe në, vetëm me rrugë parlamentare. Dhe ai ka këtë shprehje e famshme që qëllimi final nuk është asgjë për mua, ajo që është e rëndësishme është lëvizja. Ndërsa Rosa Luxemburg i thotë që në fakt të gjitha këto tezat që Bernstein paraqet si të domosdoshme për ndjekjen e rrugës reformiste ndaj socializmit, çonin në shkatërrimin e plot të socializmit si projekt dhe në kthimin e tij në një projekt liberal. Dhe në fakt ka një element profetik, sepse në vërtet ashtu ndodhi, pra këto parti që filluan si parti që mundoheshin që të arrinin socializmin në përmjet reformave, ne e sot e shohim që kanë arritur në një braktisje të plot të këtyre idealeve. Dhe të idealeve, pra të nënshtrimit të kapitalit në forcave demokratike. Ka ndodhur e kundërt, ta kapitali ka arritur që të jetë plotësisht, të ketë kap plotësisht jetën demokratike në të gjitha elementet e saj. Ky është një element shumë i rëndësishëm i kritikës dhe elementi tjetër që për mua gjithashtu ka kontribuar është edhe ky shkëmbimi kritik me traditën sovjetike, pra me bolshevikët. Pra nga njëra anë është ajo që theti, nga njëra anë ajo ka këtë përballjen me Bernstein dhe kritikon socialdemokracinë tradicionale. Nga ana tjetër kritikon edhe socializmin me natyrë sovjetike, socializmin bolshevik që pastaj u kthye në projektin socialist që ne njohim sepse ishte ai që orientoi të gjitha shtetet e bllokut të lindor në të cilin bënte pjesë edhe Shqipëria eventualisht. Por Luxemburg kishte edhe aty nga ana teorike kishte një element profetik sepse ajo kupton që partia e modelit leninist avangardës i shkëputet lëvizjeve sociale dhe duke bërë këtë çon në burokratizimin dhe në krijimin e një nomenklature dhe një elite politike që edhe kur bëhet shtet ka pushtetin dhe prap nuk e arrin këtë realizimin demokratik të socializmit. Edhe aty është shumë e qartë dhe shumë interesante sepse në fakt edhe kjo ndodhi historikisht, pra edhe në ato shtete kur socializmi arriti që të vinë në pushtet nëpërmjet lëvizjes proletare, u bë projekti një elite të caktuar politike dhe çoi në këtë burokratizimin e shtetit dhe në faktin që u shkatërrua plotësisht demokracia brenda shtetit. Kështu që i ka të dyja këto elemente dhe shumë e rëndësishme për të menduar edhe sot ringjalljen e të majtës. Rosa Luxemburg është një figurë politike dhe historike mjaft e rëndësishme, edhe fati i saj tragjik tregon shumë çka. Sigurisht ka pas një rrymë luksemburgizmi, por nuk është se ka qenë fort me peshë në të majtën apo në lëvizjet punëtore. Gjithsesi, në debatin e saj me Bernsteinin, është interesant fakti që një farë kuptimi të dy i referohen Marksit. Ka një pikë kthese diku nga fundi i shekullit të 19, sidomos pas vdekjes së Marksit dhe fakti që Engelsi jeton diku 10 vjet apo më shumë se Marksi, ca shkrimet fundit të ti, duke sikur Engelsi legjitimon atë që Bernstein i argumenton pas e të socializmi evolucionar, pra fakti që shteti liberal nuk është thjesht një instrument, po institucionet liberale, le të themi, kanë atë elasticitetin e duhur që mund të përdoren pastaj edhe nga lëvizja punëtore. Mirë, po është interesant fakti se si Rosa Luxemburgu, sigurisht debatin e kanë fillim me Bernsteinin, se ka vetëm ajo, e ka dhe Kautsky, e kanë dhe figurat e vjetra të socialdemokracisë gjermane, ndonëse njëri prej tyre tani se majmën cili, me ringu më duket, i thot diçka Bernsteinit të tipit, ne të gjithë mendojmë këto që thua ti, po këto gjëra nuk thuhen, bëhen. Mirë po, Luxemburgu i qëndron konsekuente parimeve të saj dhe besoj që apogjeun e vetë në kuptimin e parimësisë politike e gjen atëherë kur i kundërvihet luftës parbotërore. Dhe i kundërvihet në nënshtrimin që socialdemokratët gjermani bëjnë nacionalizmit gjerman, domethënë. Ideja internacionale së dytë ka qenë që nëse fuqitë e mëdha evropiane të luftojnë kundër njëri tjetrit, ne nuk e lëmë punëtorin gjerman të vrasë punëtorin francez dhe anasjellta, ne do bëjmë thirrje për, ku diun, grevë përgjithshme apo do e shfrytëzojmë situatën për një lloj revolucioni, sikur Partia Socialiste Socialdemokrate
diku më shumë, diku më pak, diku më shpejt, diku më ngadal, si thua është një farë kuptimi, kapitullojnë dhe njerëzit e harrojnë se si për Evropën, lufta pravatrore ka qenë vërtet tragjike, kuptimin e njerëzve vdekur, ushtarëve vdekur në transhe, gjitha vështirësive dhe Rosa Luxemburg e ka këtë, si thua, këtë merit që e kundërshton luftën e parë botërore dhe pastaj gjithë veprimtaria e saj politike derisa e vrasin këto forcat e thua ekstremit djath në Gjermani para Rencin dhe nazistëve e ka këtë qëndrim të themi konsekuent që në një situatë ku ne gjithmonë e rrezikojmë një lloj konfrontimi global, flasim edhe për ditët e sotme, është vërtet një lloj rreze drite. Po, dhe unë them që ajo e ka sepse ka dhe një teori më të zhvilluar të imperializmit. Pra, ajo është nga të parët që sheh që ajo që socialdemokratët tradicional a la Bernstein mendonin që ishte zgjidhja ndaj krizave ekonomike, pra sistemi i borxhit financiar, ai Bernstein thoshte tani nuk ka problem sepse neve kapitalizmi është zhvilluar nga kapitalizmi industrial, është bërë kapitalizmi financiar dhe kapitalizmi financiar lejon që të ti përgjigjesh disa nga kontradiktave që Marxi dhe Engels kishin gjetur në kapitalizmin industrial. Ndërkohë që dhe këtu fillon them unë ajo edhe kjo çarja praktike politike ndodhë, sepse ka një qarje teorike, që është shumë e rëndësishme, sepse dhe aty Rosa Luxemburg, unë them, ka të drejt në analizën e financës globale, e thot që shiko, këto kriza financiare, kjo sistemi i borgjit, në fakt i qonë në kriza gjithë një e më të thella, që fillojnë një konkurencë për kush kap burimet natyrore në pjesë të tjera të botës. Fillon Europa të bëhet projekt, shtetet e rëndësishme të pasurat të Europës perëndimore të asaj kohë, hynë në një konkurencë imperialiste mes tyre, për burime natyrore në vende të tjera të botës dhe kthehen në shtete koloniale. Dhe është pikërisht kjo mundësia për të patur akses në këto tregjet e tjera financiare që i bën ato që ti përgjigjen kontradiktave ekonomike në brenda shteteve të tyre. Kështu që ajo thotë, nëse neve kemi si pikë referencë teorike klasën punëtore, klasa punëtore nuk është klasa punëtore e Gjermanisë, Francës, Rusisë, Polonisë, por është klasa punëtore në të gjithë botën që varet nga në cilën pikë të shpërndarjes së pronës dhe në cilën pikë të pushtetit ti lind në një farë mënyrë, pa je pjesëtar i klasës punëtore apo je pjesëtar i klasës borgjeze. Por kjo bën që pastaj kur vjen lufta e parë botërore dhe të gjithë këto projekte socialdemokrate kthehen në një farë mënyrë në projekte të mbështetjes së shtetit komb, Luksemburgu i qëndron konsekuencë kësaj teorisë së globalizimit imperialist dhe të krizave financiare në shkallë botërore, duke thënë që shiko, të gjitha këto lufta në fakt janë lufta imperiale, nuk kanë lidhje fare me zhvillimin e klasës punëtore. Janë lufta ku klasa botërore shkon, shkatërrohet, vritet sepse janë ushtarët e nesër, janë punëtorët e sotëm. Ato vrasin njëri tjetrin dhe është në një farë mënyrë luftë vëllavrasëse sepse janë pjesë të njëjtës klasë shoqërore dhe kjo vetëm i shërben borgjezisë lokale. Pastaj këto teori kanë zhvilluar edhe autorët e antikolonializmit të më vonshëm të gjysmës së dytë të shekullit të 20, po Luksemburg është nga të parët që vë theksin në këtë aspektin e zhvillimit imperialist të shteteve dhe për këtë nga kjo vjen dhe ky zhvillim thamun presaj praktik dhe politik. Me që jemi tek shtrirja e kapitalizmit, shtrirja globale e kapitalizmit, kam përshtypjen që Luksemburg e kupton që herët pabarazin me hapsinore të kapitalizmi. Kapitalizmi nuk është një sistem i përsëritshëm kudo një lloj sipas logjikës së implementimit të tij në vendet e qendrës, në vendet e mëdha të perëndimit. Madje ajo ka dhe idenë që kapitalizmi i nevojitet gjithmonë një mjedist jo kapitalist, nga ku të marr nën çmimin e tregut, nën vlerën e tregut, lëndët e para dhe fuqinë punëtore. Ndoshta kjo është arsyeja pse gati 100 vjet, domethënë mbas vrasjes së Rosa Luksemburgut, ne i vrejmë përsëri këto pabarazi hapsinore të kapitalizmit, dhe nëse si kapitalizmi pavarësisht ideologjisë sunduse, që nuk kupton shtrirjet marrëdhënieve të tregut kudo, komercializim dhe shndrim në mall të gjithë shkaje, prapse prap, ka ende prapatokën e vetë, nga ku vinë emigrantët, fuqia punëtore, lëndët e para, dhe në që kapitalizmit funksionoj diku, duhet funksionoj diku tjetër. Edhe besoj që Luksemburgu nga të parat që e kupton këtë dinamik të pabarabartë të kapitalizmit. Gjithsesi, do doja të mbetëshim pak edhe tek raporti, e ceke pak më herët, i Rosa Luksemburgut me revolucionin rusë, shkruan valën e revolucionit rusë, një prej eseve të veta më të cituara,
edhe më ka bërë gjithmonë përshtypje diçka, një prej thënieve të saj që flet për lirinë e fjalës, thotë që liria e fjalës ose është për atë që na kundërshton ose nuk ekziston fare. Duke kundërvon kësaj ide të Leninit që thoshte liri fjalë po për kë? Kjo është e pyetje retorike, do të thonë liri fjalë po vetëm për ne, ose vetëm ata që janë krahun ton, vetëm për frontin e atyre që duan socializmin jo për të tjerët. Ndërkohë që Luksemburgu i përgjigjet duke thënë liria e fjalës ose është për të gjithë. Dhe rradh par për kundërshtarët tan ose mos flasim më për të. Është shumë interesant se si domethënë dhe entuziazmuar nga revolucioni rusa, ajo në fund fare pranon dhe kushtet e vështira në cilat operojnë Lenini, Trotski e kështu me radhë, por prapë se prapë i qëndron me konsekuencë këtij parimi që liria o është për të gjithë, o pastaj do e humbin dhe ata që mendojnë se e kanë sot, edhe ajo në një farë kuptimi e parashikon fatin e revolucionit rusë, dhe pastaj gjithçka e që vjen me degradimin e atij shteti. Do të pyes pak edhe për qëndrimin e ti dhe Ceke përsëri të Rosa Luxemburgut mbi nacionalizmin, është kritike e nacionalizmit, ndoshta kjo e ka bërë edhe goxha pak popullore pastaj në, po themi, midis sistemeve politike socializmit real. Është kritike forte e nacionalizmit, nis me kritikën ndaj nacionalizmit polak, pastaj sigurisht e shtrin edhe më gjerë teorikizëm, nuk e di si mund të... Po, edhe aty është interesante dhe them që duhet bërë një dallim dhe ajo bën këtë dallim shumë të rëndësishëm midis nacionalizmit kulturor, që për ato është shumë i rëndësishëm dhe një pjesë themelore e zhvillimit të një populli, të një grupi, dhe nacionalizmit politik. Pra, ajo nuk është është kundër nacionalizmit në kuptimin e përkatësisë, të gjetjes së një kulture të përbashkët, të flitjes së një gjuhe ose të letërsisë nacionale. Ajo është kundër përvetësimit të nacionalizmit nga elita të caktuara politike, që pastaj e përdorin këtë element në shërbim të interesave të tyre vetjake. Dhe kjo është e rëndësishme sepse është në një farë mënyrë është kundër shtetit komb, po jo domosdoshmërisht kundër nacionalizmit thjesht si përkatësi kulturore. Në fakt ajo thotë nuk kam asnjë problem me letërsinë nacionale, me letërat me artin, me muzikën, që aty ku, sepse është edhe një element emancipues nacionalizmi, edhe në lindjen dhe në origjinat e tij në shekullin 19, nacionalizmi është ajo fuqia që i bën që klasat e varfra të kenë një përkatësi që shkon përtej përkatësisë klasore dhe një lloj barazie, një element homogjenizues që e sheh si të rëndësishëm nga ana kulturore. Dhe në fakt edhe ne shohim në zhvillimin e historisë të vendeve si Shqipëria, elementi nacional ka patur një rol të rëndësishëm në këtë vetbesimin, në krijimin e vetbesimit të një kombi që shkëputet nga perandoritë. Aty unë them se dhe për këtë them se ka të drejtë. Aty ku ajo vë theksin është që vjen një moment dhe në fakt në kapitalizëm nuk ka as nacionalizëm të vërtet, por ka një lloj nacionalizmi që shërben elitave politike për të bërë ato lojrat e tyre në këtë tabelën e shahut ndërkombëtar. Dhe ajo thotë që vjen një moment që në fakt nuk është nacionalizëm i vërtet, por është një lëvizje nacionale që i shërben borgjezisë së vendeve të caktuara dhe që bën të pamundur zhvillimin e klasës punëtore përtej përkatësisë së tyre nacionale dhe pengon krijimin e një projekti të përbashkët transnacional. Aty është e rëndësishme dhe është e tham edhe më parë, është e rëndësishme pikërisht për sot, sepse shteti komb është bërë një lloj pengese ndaj zhvillimit të projekteve socialiste, kur këto ndarjet nacionale hynë dhe krijojnë çarje mes klasës punëtore që në fakt ka shumë më tepër të përbashkët në luftën kundër një kapitali global se sa mund të ketë ndasi gjuhësore apo kulturore apo ja, është më shumë përvetësimi i nacionalizmit nga klasat borgjeze politike se sa problemi nacionalizmit vetë tamun. Prapë prap, Luksemburgu është kritikuar nga e majta për këtë qasjen e saj ndaj nacionalizmit. Pikërisht sepse duket nganjëherë si një qasje goxha abstrakte ose parimore, dhe që nuk merë konsiderat të themi zhvillimet konkrete, historike, si të mos të popujve të rinjë, në të popujve që janë të etur për vetë afirmim, edhe për pasjen e një shteti kombë. Fundja, Lenini, jo vetëm për oportunizm politik, po ndoshta edhe për një lloj sensi të interpretimit politikës, del me parullën e vetëvendosjes së popujve. Pra që e sheh shtetin kombë si një fazë përparimtare, sidomos për popujt e periferisë, dhe nga pikpamja këtyre popujve mund të duket mendimi politik i Rosa Luxemburgut mund duket, nuk di, shumë abstrakt, shumë i lidhur me qendrën e Evropës, me këto shtete kombe të vjetra, që ndoshta i kanë uzauruar, thua, forcat e veta të brendshme,
Mirë po, në vendet tjera, flasë Evropën qëndrore, lindore, jugore, lere më pastaj, pjesë më periferike të globit, duket që ka qenë shumë i rëndësishëm. Po, historikisht ka qenë shumë i rëndësishëm, po në base kjo ka qenë edhe problemi, them unë. Edhe në base ka qenë edhe një nga arsyet të dështimit të projekteve të majta pikërisht në këto shtete që shkëputeshin nga perandorit dhe shkëputjen pastaj e çonin në drejtimin e konsolidimit të shtetit komb. Dhe në base edhe unë atë që përmenda, Luksemburgu është një element, austro-marksistët janë një element tjetër, është një janë këto dy tradita filozofike dhe politike të mendimit të majt që lind nga kjo nga ky burim i përbashkët marksist dhe që thotë shikom base shteti komb nuk është e njëjta e vetmja mënyrë për të realizuar institucionalisht emancipimin e popujve. Pra mbase mund të kishte nga ana teorike projekte alternative që nuk u realizuan dot kurr pikërisht sepse historia na çoi në këtë konsolidim të shteteve komb dhe në këtë socializëm që pastaj mori formën e socializmit në shtete të caktuara dhe që i çoi në këtë proces që në fund të fundit dështoi. Dhe mua për këtë më intereson pikërisht kjo traditë sepse është një mënyrë për të rikonceptuar nga ana teorike si mund të marrë zhvillim një projekt alternativ që nuk e lidh socializmin me konsolidimin e shtetit komb siç ndodhi historikisht dhe siç ka ndodhur në shekullin e 20 me pasojat që ne e njohim. Mua më duket sikur tragjizmi i socializmit dhe i të majtës, sigurisht këtë e them edhe me një lloj kështu trishtimi, është se cilado prej rrugëve ka qenë shumë e vështirë, mos them e pamundur. Dhe këtu kam parasysh edhe debatin që ka Rosa Luxemburgu me bolshevikët dhe me Leninin për çështjen e pronës private në fshat. Bolshevikët marrin pushtetin në Rusi dhe gjë e parë që bëjnë, thonë fshatarëve se cili është pronari i vogël toke. Luksemburgu kritikon dhe thotë se prisi ky ishte një shans i artë për ta shoqërizuar pronën. Bolshevikët përgjigjen duke thënë që nëse ne tentojmë të shoqërizojmë pronën tani, biem nga pushteti 5 minuta mbas dekretit për shoqërizimin e pronës. Pra, në këtë kuptim, lëshimi nga këto parimet internacionaliste ka farën e degradimit të më vonshëm, po mos lëshimi mund nënkuptoj falimentimin e menjëhershëm, as mos nisjen fare të rrugës. Pra, dhe kjo ndoshta është tragjizmi këtyre figurave të smajtës klasike, që nuk kanë pas asnjëherë prej tyre zgjedhje të thjeshta. Do të thënë, mund të jetë konsekuenca ndaj parimeve, pastaj kjo mund të shpjegojë ndoshta edhe fatin tragjik të Luksemburgut, Lipnektit e kështu me radhë, dështimin e revolucionit gjerman, nga ana tjetër fitoren e revolucionit rus, po edhe degradimin dhe shndrrimin pasaj e gjithat i shtetin e le përbinqi burokratik. Po, pikërisht edhe në basë edhe për ne sfida, nuk është të themi tash kush e kishte mirë, kush e kishte keq nga Luksemburgu dhe nga Lenini, sepse ato edhe përfaqësonin dhe projekte të ndryshme dhe për arsye që nuk ishin arbitrare, sepse në Bashkimin Sovjetik ose në Rusinë e Leninit, sfida ishte mungesa e një klase proletare, klase punëtore të gjerë dhe fakti që në fakt aty shtresat e shtypura ishin më shumë fshatar. Siç ishte pjesë shumica e Europës lindore, edhe në Shqipëri nuk ose kishte klasë proletare kur erdhën komunistët në fuqi, domethënë ky ishte një shtet shumica ishte analfabet, pjesa më e madhe ishin fshatar që punonin tokën dhe bejler. Këto ishin klasat ndarjet klasore që gjeti komunizmin në Shqipëri. Edhe në Bashkimin Sovjetik ishte e njëjta gjë. Ndërkohë që Luksemburg shkruan edhe për një publik që ishte pak më ndryshe sepse Gjermania asaj kohe, shekullit 19, ishte shumë më e zhvilluar nga ana industriale. Dhe është një projekt që merr një drejtim edhe teorik komplet tjetër, pikërisht sepse kushtet historike ishin të ndryshme. Në Bashkimin Sovjetik merr një projekt një drejtim tjetër dhe çështja e tokës, e shpërndarjes, problemi reformës agrare ishte shumë e rëndësishëm sesa mund të kishte në Gjermani ose në Angli ose në Francë, po themin, do të thonë në këto kushte që ishte kapitalizmi ishte më i avancuar. Kështu që unë them, për ne sfida nuk është kush e kishte mirë, kush e kishte keq, sepse në fund fundit të gjithë këto personazhe mund t'i kuptojmë në kontekstin e rrethanave të kohës. Është më mirë të pyesim veten, okay, çfarë mund të mësojmë nga këto teori dhe çfarë sfidash na paraqiten sot dhe si na ndihmojnë këto burime që kemi për të arritur të përgjigjemi krizave që na paraqiten neve sot. E drejtë, pikërisht tani unë dua të shfrytëzoj rastin që të shkojmë çik tek majta perëndimore. Që mua më duket sikur nuk e ka ende fuqi dhe kur them ende po flas për dekada, jo për 2 vitet e fundit apo 3 vitet e fundit. Por të prodhuar një alternativë ndaj sidomos ndaj kapitalizmit neoliberal. Ma neoliberalizmi është në krizë të vazhdueshme, të paktën prej vitit 2008. Jo më sa duket nga kriza neoliberalistëve kanë shumë kollaj të fitojnë forca të ekstremit djath, të populizmit të djath, se sa e majta. Ti jeton në Mbretërinë e Bashkuar,
je jo vetëm studiuese aty, po besoj edhe interesuar politikën praktike edhe. Nuk e di si interpreton dobësinë e të majtës në perëndim. Po, unë them që vështirësia kryesore është fakti që në e majta kryesisht e ka braktisur përpjekjen për të lënë pas kapitalizmin si sistem ekonomik. Pra e majta edhe në format e veta më radikale është e majtë po themi serioze social-demokrate, por nuk është e majtë vërtet antisistem ose vërtet transformuese. Sepse edhe vetë kategoria e neoliberalizmit është një lloj pengese teorike. Për mua kapitalizmi është i njëjtë, ka faza neoliberale dhe ka faza social-demokrate, por kontradiktat e kapitalizmit mbeten aty. Dhe si në momentin që kapitalizmi merr forma neoliberale, mund të përgjigjemi me social-demokraci, dhe në fakt shumë lëvizje të ekstremit të djath ato propozojnë. Pra kanë arritur një lloj hegemonie intelektuale ku si zgjidhje propozojnë një rol më të rëndësishëm për shtetin në raport me kapitalin dhe ku e majta e ka braktisur plotësisht këtë kritikën sistemike të kapitalizmit. Kjo ndodh në Angli, ndodh në Francë, ndodh në Gjermani dhe nuk është e rastësishme fakti që klasat që e votojnë më shumë ekstremin e djathtë janë klasat e dikurshme punëtore që shohin një projekt shoqëror në një farë mënyre antisistem të gabuar, sepse vjen duke kritikuar emigrantë, duke kritikuar të huajt me një lloj zgjidhje që nënvizon ndarjet kulturore më shumë se sa ndarjet klasore dhe thot ka i fajin e kanë të huajt sepse ato kërcënojnë kulturën ton liberale, iluministe ose kristiane ose varet çfarë forma shka. Por e gjithë kjo vjen nga dobësia e të majtës dhe nga pamundësia e të majtës për të ndërtuar një kritik sistemike të përgjithshme. E majta është shumë e fragmentuar, edhe në perëndim, është e majtë që ose merr formën e kritikës ekologjike, ose merr formën e mbështetjes së po themi racave ose të ndarjeve të diskriminimit, luftës ndaj diskriminimit racor ose luftës ndaj diskriminimit gjinor, por e ka humbur universalizmin që ka karakterizuar të majtën tradicionalisht dhe që arrinte që të gjitha këto projekte t'i bënte bashkë në shërbim të një kërkese për të transformuar shoqërinë në përgjithësi në drejtim jo kapitalist. Unë them që nuk ka shumë pak grupe të majta që kanë kritik ndaj kapitalizmit si sistem ekonomik. Edhe pikërisht edhe them dhe vetë kategoria e neoliberalizmit është të pengesë ndaj kësaj sepse duket sikur okay, problemi është neoliberalizmi dhe jo kapitalizmi në përgjithësi, ndërkohë që problemi është kapitalizmi si në formën social-demokrate, sepse mbështetet dhe ushqehet nga këto ndarjet midis qendrës dhe periferisë së botës, si në formën neoliberale ku pastaj nuk i shërben as periferisë dhe as qendrës, më thonë në formën më agresive, më të egër. Nuk e di, a bie dakord me këtë skemë të mendimit që do të parashtroj tani. Mua më duket sigur nga pemë intelektuale, po i referohem disa figurave të rëndësishme të intelektualizmit të majtë, e majtë është gjithë radikale, në kritikën që i bën kapitalizmit. Mirë po është një radikalitet që nuk është i lidhur me lëvizje shoqërore, ose është i lidhur maksimumi me lëvizje, nuk e di, të shtresës mesme profesioniste, të studentëve, por nuk e arrin pothuajse fare klasën punëtore, në gjitha dimensionet e saj, vetëm klasën punëtore industriale, po edhe klasën punëtore të shërbimeve. Nga ana tjetër, partitë politike janë sigurisht mjaft, si thua, të ndrojtura në shumicën e rasteve. Dhe me sa duket ka humbur kjo prej kohësh kjo lidhje organike midis intelektualit që bën betejat e veta, frika ime është imagjinare, mprej shpatën le të themi edhe vendos drejtësinë sociale mbi tokë dhe pastaj një bazë shoqërore që nuk ekziston më. Domethënë sot ti e theme drejt në shumë vende të Evropës perëndimore, shumica dërmuese e punëtorëve votojnë parti të zgjatës ekstreme. Dhe pyetja shtrohet, si ka mundësi, domethënë, timin, okay, ne mund të themi që pse nuk ngrihet klasa punëtore në nivelin e teorisë tonë ose të pritshmërive tona, po ndoshta e ka fajin edhe një pjesë, po themi, e establishmentit majtë, intelektualizmit majtë, nuk di si ta them për këtë mungesë komunikimi, për këtë, si thua, humbje reciproke busulle. Nuk e di, kjo është e vështirë se unë jam marr shumë tani për këtë për librin që po shkruaj tani, jam marr shumë këtë periudhën e viteve 20-30 dhe në fakt e njëjta gjë ka ndodhur edhe atëherë. Me të vetmin ndryshim që atëherë lëvizja komuniste dhe klasës punëtore është shumë e fuqishme dhe prapë djathta ekstreme ka arritur që ti përvetësoj betejat e klasës punëtore dhe të paraqitet pastaj me atë projektin fashist nazist. Nuk është se kanë shumë ndryshim në këtë aspekt e djathta e atëhershme të djathtën e tanishme. Atëhershme sigurisht që ka qenë më agresive, por sepse e majta ishte më agresive. Unë kam të teori që e djathta ekstreme është
aq agresive sa duhet të jetë në varësi të sa pushtet ka e majta, dhe duke qenë se është e majta e dobët, edhe e djathta tani ekstreme duket më e moderuar në krahasim me partinë e Hitlerit ose me partinë e Mussolinit. Por si projekt dhe si shtrirje shoqërore ka qenë e njëjtë dhe ka qenë e njëjta luftë. Pra, një shtet që dilte nga kriza financiare, siç ishte kriza 1929, ne tani kemi shtetin që del nga kriza e 2008-s, kriza financiare, një elitë politike liberale që nuk i përgjigjet si duhet kësaj krize në kuptimin e shpërndarjes së pasurive, të dhënies së të drejtave të punëtorëve, përkundrazi vjen gjithnjë më tepër duke shërbyer oligarkive ekonomike. E njëjta gjë ndodh edhe tani. Klasat punëtore nga kriza e 2008-s dolën të dërmuara sepse edhe projekti, dhe këtë shkruan shumë mirë Varoufakis, por shumë ka shumë autorë që e shpjegojnë shumë mirë, edhe projekti që u bë bailout i bankave pas krizës ishte një projekt që i morë të ardhurat të dobëtve dhe ja dha akoma më tepër, domethënë shpëtoi bankat duke lënë punëtorët në rrugë. Mirë, po çfarë ndodh? Këto janë të dyja kriza ekonomike. Partitë politike përballen me këto krize ekonomike. Liberalët i çojnë të ardhurat në ato grupet e qendrës dhe e majta ka qenë pjesë e këtij lloji projekti sepse e majta ekstreme kishte humbur plotësisht atë orientimin politik dhe djathta ndërkohë mundohet që të mbrojë disa politika rishpërndarëse dhe duke i luftuar ato që nuk janë pjesë e shtetit, migrantët në vitet 20-30 ishin hebrejt, tani janë emigrantët, janë ato, por si dinamik e kombinimit të ksenofobisë me këto pasojat e pabarazisë është pak a shumë e njëjta gjë, më duket mua. Unë do të bëj vetëm këtë dallim midis fashizmit vjetër, klasik, edhe këtyre formave, da, po them, neofashizmit ose populizmit djath. Pak të më aq sa di unë, baza shoqërore e fashizmit vjetër është, le ta quajmë, shtresa e mesme tradicionale, e kërcënuar, mikroburgjezia e vjetër, e kërcënuar nga krizat e kapitalizmit, dhe si Hitleri, po mbi gjitha Mussolini e ka pas vështirë me klasën punëtore të mirëfill, po dëgjoja një podcast në historian italian që thoshte në Torino, kryeqendra e punëtorisë italiane, Mussolini sa arriti kur të fitoi duart rokitet e punëtorëve. Shkonte te fjati dhe maksimumi që fitonte, ishte në kulmin diktatura fashiste, ishte punëtorë duke i fshëllerin. Por nuk kishte arritur kur të korthe një duart rokitje, saqë ato kujtimet e veta që thoshte që torinezët, piemontezët janë të ftohtë e gjërat sa natyrë, që tregon që klasa punëtore ka qenë goxha skeptike. Sigurisht e mundur për arsye komplekse, ndërkohë që frika ime sot që e djatha tashmë e ka bazën e saj në perëndim të klasa punëtore dhe kjo është diçka traumatike, jo vetëm nga pikpamja teorike, që ku shkoi agenti i madh i revolucionit. Po edhe nga e pema praktike, në qofë se ty t'ikë një komponent ka që në rëndësishmë jetës shoqërore, ku do t'i gjej muskuj për transformuar shoqërinë. Po, unë them që edhe atëherë, por shumë nuk është rastësi që kjo ndodh në Torino, ku ishte qendra e Partisë Komuniste Italiane. Dhe kjo vjen sepse aty punëtoria ishte organizuar nga ana politike dhe kishte nevojë për një parti, pra për një agent politik që të arritë të organizojë masat. Ne tani, dhe kjo lidhet pikërisht me braktisjen e teorisë dhe me braktisjen e këtyre aspiratave antisistem nga partitë e majta në ditët e sotme. Fakti që klasa punëtore nuk është e lind e mobilizuar ose nuk është e lind me ndërgjegje politike. Lindin me kriza, me probleme, me vështirësi dhe kërkojnë teori dhe kërkojnë një botë kuptim që i përgjigjet këtyre paknajsive shoqërore dhe politike. Sot këtë botë kuptim e ofron e djathta duke i thënë që kjo është një botë ku po na vinë emigrantët, po na marrin punën, ne duhet të mbrojmë kufin sa më shumë, e vetmja mënyrë është të izolohemi sa më shumë nga këto forca të huaja që na korruptojnë kulturën dhe na marrin të mirat e tjerë e tjerë, dhe nuk ka një projekt alternativ që t'i paraqit një botë kuptim tjetër klasës punëtore, pikërisht ose këtyre shtresave vulnerabël. Kështu që kjo ndodhte atëherë dhe ato nuk e duart rokisnin fashizmin sepse kishte një parti komuniste që ishte e rëndësishme intelektualisht edhe me gjithë atë luftën që i kishte bërë Partia Fashiste Italiane Partisë Komuniste, prap ishte qëndronte dhe Gramsci vazhdonte të kontribuonte, të shkruante nga burgu dhe kishte një lëvizje rezistence jashtë sferave të njohura ose jo legale, po themi. Tani ne sot nuk e kemi këtë, nuk kemi më parti politike të majta që të kenë një vizion për transformimin rrënjësor të sistemit ku jetojnë. Kështu që është kuptohet se pse shtresat shkojnë këto shtresat punëtore gjejnë të vetmen shtëpi politike, po themi, në lëvizjet e ekstremit të djathtë. Dhe kjo është vështirësia e partive të majta që nuk e kuptojnë që në qoftë se nuk kanë narrativën e vet, dhe në qoftë se nuk kanë kritikën e vet antisistem, do të jenë gjithmonë humbës në krahasim me këto parti që shtyjnë një diskurs komplet të kundërt me atë tradicional të emancipimit shoqëror nga pikpamja e majt. Siç do thoshin shumë njerëz, bollu morë me hallet e botës,
të filozofisë dhe të historisë, të merrin një çik me problemet tona. Ti ke shkruar një libër që vërtet është bërë sensacion. Nuk e di, a e prisje vetë kur e kur e shkruajtje. Duhet të shumë e çuditshme, po ta prisje kuptimin që fama, diskutimet, jo vetëm në Shqipëri, po edhe jashtë Shqipërisë, kanë qenë vërtet mbreslënëse. Libri quhet Të Lirë, edhe një farë kuptime e kam lexuar librin, edhe kur lexova për herë të parë titullin thash tamam, merrte mendje kjo kontradikta e lirisë, domethënë 90-90 fituam lirinë që se kishim. Kuptimi ndoshta të lirisë negative, domethënë po kujtoj që kisha Isaiah Berlinin, domethënë lirisë nga pengesat që na i vë shteti, kuptimin e jetës personale. Jo, pastaj u bëm të lirë dhe një kuptim çik më problematik të pasigurisë. Që shqipja e jep për shkak me konceptin e rënjes së lirë të një trupi. E në këtë kuptim ndoshta historia jone 30 ca viteve të fundit është historie kësaj lirie në këto dy sense, domethënë të çirimit, sigurisht ka një lloj robërie, jo një lloj robërie, po nga një trajt e caktuar e robërisë, e kontrollit shtetëror, e dhunës, e kërcënimit e kështu me radhë. Drejt një sistemi social-ekonomik që prodhon mjaft pasiguri. Edhe unë doja që diskutimin tonë këtë pjesë ta mbanim tek Shqipëria, të flisnim pak për natyrën e regjimit shkuar, e ati lloj socializmi, pastaj marrim dhe trajtojmë të gjithë të tranzicion, duke të pambarimt. Nuk e di, si mund ta klasifikojmë sistemin e shkuar? Dhe bëdhen, diçka të fundit. Po lexoja kohët e fundit librin e Domenico Lussurdos për marksizmin perëndimor. Edhe ai ka një lloj kështu realizmi ndoshta dhe cinik, që thotë, ok, ai ka qenë i vetmi socializmi i mundshëm i periferisë. Kush kërkon më tepër ndërron. Kështu i dikush mund ta quante edhe si të vetmin model të mundshëm socializmi, për mirë ose për keq. Edhe djathët të thonë, vetëm ky është i mundshëm, kështu që ta hedhim në kosh. Ka të tjerë pasaj që flasin për totalitarizëm burokratik, për Trotski thoshte dikur shteti degeneruar punëtor, kapitalizëm shtetëror, domthonë nga këto teori të mundshme të interpretimit, nuk e di cilat mendon se është më përshtatshme për të kuptuar atë kohë. Po, unë them në kontekstin e Ballkanit dhe në kontekstin e Shqipërisë sidomos, është kontradikta më e madhe ka të bëjë me ato që tham pak më parë, fakt mungesën e një lëvizje punëtore dhe të një klase punëtore, që nga njëra anë dhe nga anë tjetër të një sfere borgjeze të zhvilluar, sfere publike të zhvilluar liberale. Dhe këto dy mungesa kanë sjell atë, kanë bërë që është e vërtetë, unë jam dakord me Lussurdon me këtë teorinë që ky ishte i vetmi socializëm i mundshëm në këto kushte, nëse ky shtet, këtij shteti do t'i jepë një drejtim socialist. E para, edhe e treta që është specificiteti i Shqipërisë, është që unë duke studiuar pikërisht për këtë librin që jam duke shkruar tani, në Shqipëri kemi kaluar nga një parti komuniste që themelohet në vitin 1941, themelohet dhe ka në kontroll shtetin 5 vjet më vonë. Pra, imagjino sikur për një mandat ju ku e kanë filluar lëvizjen bashkë, po themi një lëvizje që fillon, domethënë, sikur në 2016-ën të ishin kontroll të shtetit. Kjo për arsye që kishin të bënin me luftën e dytë botërore, me ndikimin e fuqive të mëdha, me këto kontradiktat midis fashistëve, nazistëve dhe shteteve liberale. Pra, një sër probleme që nuk kishin probleme të teorike ose praktike të komunizmit dhe që nuk kishin qasur ndonjëherë, nuk kishin hasur ndonjëherë në këtë anë të botës. E dyta, që është edhe kjo shumë e rëndësishme, prodhimi i komunizmëve shqiptar nuk ishte ardhur organikisht nga shqiptarët vetë. Pra kishte lëvizje intelektuale të majta, socialdemokrate, progresiste, antiborgjeze, por partia vetë, si parti komuniste, themelohet nga jashtë praktikisht, vjen nga ndikimi jugoslav. Gjithë këto elemente dhe në një kontekst ku e para nuk kishte fare sferë publike, sepse nuk kishte debat politik, debati ishte një debat i një elite shumë të vogël, bejlerësh ose pronarësh ose familjesh aristokrate me prejardhje osmane, dhe në kushtet e një mungese të plotësisht demokracie, sepse nuk kishte patur Shqipëria në i herë, në thëmë ne mund të themi që në komunizm nuk kishte demokraci, por nuk ose kishte demokraci për para komunizmit, po të kemi parasysh që 95% e popullsisë nuk lexon dhe nuk shkruan, të ato mund të kishin votë, po në qoftë se ti nuk lexon dhe nuk shkruan, këthemi të ajo e Rawlsit më parë, që lirit politike nuk kanë asnjë vlerë, sepse ai që nuk shkruan dhe ai që ka bërë universitetin Paris nuk kanë të njëjtin impakt në sferën sociale. Janë një sër kontradikta që çojnë Shqipërinë që të ketë këto tipare, komunizmi shqiptar që të ketë këto tipare, bashkë pastaj me faktin që komunist, në gjatë periudhës komuniste,
ka vazhduar konsolidimi i pavarësisë së shtetit. Shqipëria ishte një vend i korsonuar shumë vite, do të thon shumë pak vite para ardhjes së Partisë Komuniste në fuqi dhe të ndryrimit të sistemit, po themi në vitin 1946. Ishte një shtet që kërcënohej vazhdimisht nga fuqitë të mëdha. Kishte një pavarësi sa ishte 12, 42, janë 30 vjet, 34 vjet, më thonë, nuk 34 vjet janë sa kemi ne tani nga periudha e 1990-s, një periudhë shumë e shkurtër e një shteti të pavarur, çka do të thotë që nuk kishte asnjë siguri që ky shtet do të mbijetonte. Pra kemi sfidën e ndërtimit të një shoqërie socialiste që shkon paralelisht me sfidën e ndërtimit të një shteti të pavarur të çfarë do lloj forme. Dhe këto të dyja, unë them që kanë krijuar ato kontradiktat e komunizmit me këto tiparet shqiptare që kanë disa ngjashmëri sigurisht me bllokun lindor, po kanë edhe tiparet e veta. Kur analizojmë sistemin e shkuar, ti them me drejtë që Shqipëria kishte paradoksin e të pasur një në krye të saj një parti komuniste, që e pem ideologjike do të ishte përfaqësuesi e klasës punëtore në një vend që kusht kishte pothuajse fare klasë punëtore industriale, ose jashtëzakonisht pak në pak manufaktura diku në Durrës, në Shën Shkodër, po jashtëzakonisht pak. Shqipëria kishte një fshatarësi shumë të gjerë, pjesë e tyre në kushte ende gjysmë mesjetare në kuptimin e marrëdhënieve shoqërore, dhe ata që e morën pushtetin ishin kryesisht intelektual të rinj, pak drejtuesit e shtetit kohës. Dhe klasa punëtore në Shqipëri në farë kuptimi është produkti tentativës së industrializimit sforcuar nga lart. Edhe përpasoj nuk ka pas as organizma të pavarur, autonom, gjysëm autonom për të pjekur politikisht dhe për të vepruar politikisht, e për të marrë iniciativën dhe për të demokratizuar sistemin e asaj kohe. Mirë po, pavarësisht vështirësive strukturore edhe historike, unë përsëri mendoj që ka dhe një moment subjektiv, domethënë, sepse nuk më duken udhëheqësit e socializmit burokratik shqiptar thjesht si revolucionar qëllim mirë që, po themi, i vuri përpara historia. Një farë kuptimi, nuk e di a kanë qenë ndonjëherë tillë, pasi kjo është çështje psikologjie, çka kanë menduar ata vetë, kush e di, fundi, as ata vetë, mase nuk e din deri në fund çfarë kanë menduar. Si unë shoh që ka pas edhe goxha, ka pas goxha abuzim përveç dhunës dhe jo thjesht strukturor, më dhunës kuptimin e vrasjeve politike, burgosjeve politike, një klime terrori, një klime friksimi që nga njëherë gjurmët e cilës i gjejmë edhe sot në Shqipëri ka shumë njerëz që kanë frikë nga shteti, pavarësisht se shteti i sotëm nuk ka as, ku diun, aparati i dhunës është shumë së largu i zhvilluar krahasuar me regjimin e dikurshëm, kështu që ndoshta ajo burokraci që konsolidon veten dal nga dal kthehet një lloj de facto një lloj klase të re sunduese, aq sa dhe kjo përvoja Shqipërisë së ngjashme me vende të tjera të Evropës Qendrore dhe Lindore, kur fillon përmbysja, janë studentët dhe punëtorët, pra këto klasa ose shtresa që në mendimin socialist do të ishin përparimtaret, që i rrëzojnë ato sisteme. Dhe unë e shoh edhe nga përvoja ime politike në Shqipërinë e viteve të fundit, që kur flas me punëtorë të viteve 80 apo fillim viteve 90 në Shqipëri, e ruajnë këtë lloj mbledhje ndaj burokracisë dikurshme dhe është një mbledhje krijuar në kusht dhe punës, pra në si thua, përvojën e tyre drejt për drejtë si punëtor në aso kohë. Po, dhe kërkesat e asaj kohe, dhe kjo është shumë interesante, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë bllokun lindor, ishin kërkesat demokratizuese. Pra këto ishin lëvizje që i kundërviheshin autoritarizmit në shoqëri, i kundërviheshin kësi pushteti që ushtrohej në mënyrë vertikale, drejtorëve, udhëheqësve të partisë, bllokmenëve, etj. Dhe ishin kërkesa shumë të kuptueshme demokratizuese të shoqërisë. Dhe vetëm në një moment të dytë, a dhe ato nuk e kishin, mund të them, me sa kuptoj edhe kur i kthehem dhe kur i mundohem të analizoj këto lëvizje të asaj periudhe, ato nuk është se kishin një skenar se çfarë shoqërie kërkonin që të ndërtonin. Dhe sigurisht edhe ai skenar nuk ishte as pak skenar neoliberal i ekonomisë që ato pastaj trashëguan. Pra ishin lëvizje demokratizuese që mundoheshin të kundërviheshin autoritarizmit në shoqëri, edhe në rastet e lëvizjeve disidente të vendeve të më të njohura, për shembull po flasim për Havelin, për Solidarność etj. Ishin lëvizje që kërkonin transparencë në shoqëri, por me një model ekonomik ende të paqartë. Tani kontradikta dhe paradoksi që ndodhi ishte që ndërkohë që ky proces reforme avancon të në vendet e Evropës lindore,
përballej me grupime politike në perëndim shumë të qarta për domosdoshmërinë e projektit liberal, sepse kjo ishte Europa dhe Shtetet e Bashkuara të Thatcherit edhe të Reaganit, pra nuk ishte Europë socialdemokrate, Europa e viteve fillim viteve 90 ose fund viteve 80. Pra ti ke një paqartësi ideologjike dhe vetëm një lëvizje proteste kundër autoritarizmit në shoqëri në lindje, që ballafaqohet me një qartësi ekstreme ideologjike të vendeve perëndimore, që pastaj, kur sfida bëhet krijimi i shtetit që del nga këto rënojat e diktaturës dhe të autoritarizmit, kthehet në shtetin neoliberal që ne njohim dhe gjurmët e cilit i kemi dhe i jetojmë me to çdo ditë, pastaj shtet që kemi trashëguar në fund të fundit. Por ajo që është interesante është që gjitha këto lëvizje për mua, punëtore, shoqërore, sindikaliste, studentore, nuk ishin lëvizje neoliberale ose lëvizje kapitaliste. Ishin lëvizje demokratizuese të shoqërisë që mund të kishin shkuar në një drejtim ose në një tjetrin, në varësi të hegemonisë edhe në vende të tjera të Evropës. Tani unë dua të mbetim çik në mënyrë më të afërt me librin të lirë, se unë besoj që libri yt përfaqëson edhe një lloj kështu risie epistemologjike. Në ç'kuptim? Sigurisht që memuaristika ose kujtimet ka dekada që përdoren si, thuaç, si një prej burimeve të shkrimit të historiografisë, si mos ka një pikpamje më poststrukturaliste, skepticizmi ndaj historisë objektive, historisë së strukturave, ka një debat gjerë tani deri ku shkon vlefshmëria. Po më duket interesante sepse libri yt është kujtim, po kujtimi i një fëmije. Kjo është vërtet një risi interesante dhe dua ta sjellim çik për publikun ton. Po, të shkruajmë kësaj historie nëpërmjet kujtimeve të një fëmije. Po, në fakt për mua ajo ishte edhe një lloj zgjedhje dhe më pëlqen që ti përdor fjalën epistemologjike sepse për mua është vërtet zgjedhje epistemologjike dhe arsyeja e pikpamjes së fëmijës është që kur ti ke një personazh kryesor naiv në libër, duke mos pasur ky personazh kryesor naiv pikpamjet e tij, mundohet të regjistrojë të gjithë pikpamjet e tjera dhe të shtjellojë të gjitha debatet e lirisë që ekspozohen atë kohë. Dhe ajo që libri mundohet të bëjë, libri nuk filloi si memoar ose si libër letrar, nuk mundë pa ta filluar si libër filozofik dhe pastaj u kthye në histori personale, por ajo që doja të bëja gjithmonë ishte që të shkruaja një libër për lirinë, por që nuk i qasej lirisë në mënyrë paternaliste, sepse kjo do të thotë ti heqësh lexuesit ato lirinë që është domosdoshme për të ndjekur rrjedhën e librit dhe për të kuptuar edhe ato konceptet themelore të librit. Kështu që un kam një personazh kryesor që është një fëmijë, qëllimisht sepse fëmia merr pikpamje nga të gjithë, pra dëgjon për lirinë në kapitalizëm, dëgjon për lirinë në socializëm, edhe i paraqit siç e merr, informacionin e paraqit siç e merr dhe pa interpretuar. Tash sigurisht që aty është autori që interpreton në një farë mënyrë, por interpretimi i autorit është i limituar dhe del tamam vetëm në fund të librit, në epilog aty ku un them që un sot jap mësim filozofi politike e Marxin dhe i qasem kësaj tradite në një mënyrë që është ndryshe nga kolegët në perëndim. Ndërsa gjithë pjesa tjetër e librit është ideja është që të shfaqen kontradiktat e lirisë edhe për të dalluar midis lirisë si ideal që në të gjitha këto shoqëri paraqitet si ideali kryesor, edhe lirisë si ideologji, si slogane, si liri që interpreton gjithmonë dikush, e interpreton partia në periudhën e komunizmit dhe interpreton tregu në periudhën e kapitalizmit. Kështu që ideja është liria e vërtet në asnjë nga këto sisteme për arsye të ndryshme nuk gjendet. Ajo që gjendet është gjithmonë mungesa e lirisë dhe një lloj pushteti që ushtrohet vertikalisht nga partia në periudhën komuniste dhe horizontalisht nga këto forcat e tregu të lirë, forcat e kapitalit në periudhën postkomuniste, dhe ai personazhi qendror mundohet që ti artikuloj të dyja këto dhe të tregoj limitet të dyja këtyre perspektivave, por pa dhënë qasjen e tij për se si duhet të jetë bota në një farë mënyrë. Për ndjekësit tanë që nuk e kanë lexuar librin, edhe që unë do e rekomandoja, do doja që të futemi çik edhe më tepër në përmbajtje. Do të thënë ti e thua dhe vetë që vjen nga një familje dhe i rritur në një familje që shihej me dyshim për shkak të prejardhjes saj nga ai sistem dhe ishte një sistem i tërë të folurit në kod mes të rriturve dhe ti e gjeje veten brenda kësaj bote dhe tentoje të kuptoje sa mundet një fëmijë. Por nuk e di nëse mund t'u themi shikuesve tan diçka më shumë për mbajtësisht, domethënë si e shihet ti, ne jemi pak a shumë i brez. Kështu që edhe unë kam kujtimet e mia, do t'i them çik pastaj, se mbas është interesante kjo lloj diference.
Po si e shikte një fëmijë? Shiko, unë isha prodhim i shoqërisë socialiste dhe në periudhën që ra komunizmi në Shqipëri isha akoma 10-11 vjeç, kështu që nuk kisha patur atë ballafaqimin me të vërtetën as të familjes, as të shtetit, as të shoqërisë në përgjithësi, që vinte si pasojë e rritjes të natyrshme për të gjithë ata që rriteshin në komunizëm. Donë vinte një pikë dhe maska binte, perdja ndryshonte skenarin dhe ti e kuptoje që ajo që ti kujtoje se ishte liria e gjithë shoqërisë në fakt ishte diktaturë e një partije që e ushtronte në mënyrë shumë arbitrare pushtetin. Tani, ky transformim për mua nuk ndodhi dhe besoj për një brez të tërë nuk ka ndodhur, sepse erdhi nga jashtë artificialisht dhe jo si pasojë e të rriturit edhe të gjeturit të vërtetës së natyrshme. Kështu që unë sigurisht që perceptoja familja ime ishte familje e përsekutuar dhe ato flisnin me kod sepse kishin atë frikën që mund të kthehesh prap sistemi, mund të kthehej kundër tyre në çdo moment, vetë kur ti ke e ke vuajtur për një brez, një censurën ose burgun ose internimin, sigurisht që je më i kujdesshëm. Ndërkohë që edhe po ta shohësh edhe nga ana sociologjike në vitet 80-90, rebelët që luftonin komunizmin nuk kishin klasat e përmbysura, ishin fëmijët e udhëheqësve, më thon fëmijët e ish bllokut, unë di se patët në podcast Bashkim Shehun para ca kohësh dhe më thon Bashkimi është një shembull shumë i mirë i rebelit që vjen nga një familje e privilegjuar, pavarësisht se ai pati ato vështirësitë veta, por kjo ishte fenomen i përgjithshëm dhe unë edhe kur e bisedoj sot me ti me moj, a thot, po, sepse ne kishin bërë atë përpjekjen tonë për disidencë në vitet 20-50 dhe kishin kaluar burgun, kishin dalë nga burgun vitet 70 dhe s'kishin më punë, dhe më thëmë, në kundërshtimin e sistemit. Ishin plotësisht të bindur dhe të rriteshe në një familje të tilë, do të thot që je vetëm produkti shkollës dhe i kopshtit dhe e fiton autonomin e mendimit vetëm në momentin që si pasoje e rritjes vete, leximeve, e kuptimit të lajmeve, e perceptimit të debateve, rreth e rrotullve, fiton një lloj autonomie. Unë atë autonomi nuk e kisha fituar, sepse ra sistemi dhe erdi si traumë, më thënë, erdi si ngjarje nga jashtë, jo si pasoje e rritjes nga brënda, dhe kjo është edhe shumë e rëndësishme, pastaj prapë për të kthyer te ajo epistemologjia e librit, edhe për t'i dhënë lexuesit një ide që shiko, liria gjithmonë interpretohet nga dikush, dhe ne nuk e dim asnjëherë sa ndryshim ka ajo që duhet besuar nga ajo që na bëjnë që të besojmë. Pra ka gjithmonë ideologji, ka gjithmonë propagandë, edhe në sistemin ku ne jetojmë sot ka ideologji dhe propagandë, nuk është vetëm tipari i komunizmit, më thonë merë formën e reklamave, ose merë formën e lajkave, ose të medjave sociale, dhe tani në ditët tona, po nuk është jetojmë të zhveshur nga këto elemente, dhe sfida e librit, sfida e lirisë në fakt, është si mund të arrish të fitosh ato instrumentet epistemologjike të njohjes, të zhvillimit, që të bëjnë që të bësh këtë dallim midis si duhet jetë bota dhe si të paraqitet gjithmonë nga dikush, nga një fuqi tjetër e jashtme. Kur bie perdja, do thotë që merret vesh e vërteta, si ka qenë konkretisht, domethënë, prindrit, dikush aty jashtë që thotë. Shko, ato, në familjen time flitej gjithmonë me kod, dhe unë kisha nuk ose edhe fëmija, gjithmonë e percepton, edhe fëmijat e mi, për shumë, tani unë ato besojnë të, për shumë, të plaku i vitë të rritë, të Christmas, Father Christmas në Angli, ose ato jetë në Angli, ato e ka një dyshim që Father Christmas nuk është e vërtet, sepse ka ato diskutohet në shkollë, ose ke percepton mesazhe nga të rriturit, ndjek ato dinamika, edhe unë e kisha një dyshim që në familje këto nuk ishin plotësisht të bindur. Një shembull shumë i thjeshtë ishte që unë gjithmonë doja që të kishin fotografitë Enver Hoxhës dhe ato gjithmonë gjenin arsyen, thoshin që e kemi çuar për po e bëjmë kornizën e bukur, do ta vëmë, do ta japim për ditëlindjet, do të gjenin arsyen, nuk e donin fotografinë dhe këtu e kishin limitin e disidencës. Pra kishin vendosur që aty nuk shkonin. Deri aty nuk fotografinë Enver Hoxhës në bufe nuk e vinin. Dhe unë kjo më ka kishte bërë gjithmonë të dyshoja. Vetëm kur ra sistemi, ato thanë që shikon ne arsyeja që ti të kujtohet kur thoshe që pse s'kemi fotografi në Xhoxhit Enver, arsyeja ishte që gjyshi ka qenë në burg, që familja ka qenë e përsekutuar, që stërgjyshi kishte qenë në Xhafer Rypi që ishte quaj Quisling, përfaqësuesi qeverisë që i kishte dhënë pushtetin Viktor Emanuelit në 39-ën e tjerë, dhe shumë histori shumë të ngatërruara familjare. Historia është shumë interesante që unë edhe i kam treguar në libër edhe për të thënë që gjithë këto familje borgjeze ose aristokrate, po themi të Shqipërisë asaj kohe, ne tani quajmë të gjitha familje antikomuniste. Dhe ishin antikomuniste, ishin kundër Enverit, kundër sistemit asaj kohe. Por gjyshi im për shkak ka qenë socialdemokrat, dhe unë
për këtë libër që jam duke shkruar tani kam gjetur gjithë materialet, ai shkruan të artikujt për Marxin, për klasën punëtore, për zhvillimin social pas revolucionit francez, nuk ishte ideologjikisht i djathtë. Ishte viktime komunizmit nga e majta, siç ka patur edhe në shumë botën. Pra Trockin e kanë vrarë, e ka vrarë Stalinin, domethënë ka shumë viktime të majta të komunizmit. Dhe për mua ishte një lloj tallje historike që i bëhej edhe këtyre personazheve të majtës shqiptare, asimilimin në antikomunizmin e thjesht për arsye të interesave vetjake të pronës, nuk kishin lidhje fare, ato ishin me bindje të majta dhe kritikonin Partinë Komuniste të asaj kohe sepse nuk i duke sigurisht e projekti i duhur i majt, po jo sepse kishin probleme me kapitalizmin ose donin një sistem kapitalist ose shumë elemente të tilla. Dhe kjo është edhe një nga arsyet që unë tregoj historinë në mënyrën se si e tregoj, edhe i këtij ballafaqimi të vështirë me këtë traditë, domthonë komuniste, marksiste, të marksizmit shtetëror, të etjerë etj. Po lexoja para se të vija këtu disa prej artikujve këtu, ku flet edhe për librin të lirë, edhe shtroi pyetjen që thoj për veten që duke ardhur nga një familje që dyshohej nga sistemi i kaluar, me mua nuk flisnin sepse prindit kishin frikë. Flas më një kritike në sytë e një fëmije, pastaj fëmia kush e di kujt ia thot. Aty jashtë dhe shtroi pyetjen, unë nuk e di çfarë kanë bërë fëmijët e tjerë që i përkisnin shtresave të tjera të shoqërisë, dhe mendova doja them Leas. Unë vet vi nga një familje që ka pasur gjyshi nga mamaja partizan, edhe gjagjajnë tim partizan. Ndosën nga pasaj nga mamaja ime, situata ka qenë gogja më komplekse, pasaj me daja, me gjagjallar të burgosur politik. Mi mund të quanim një familje, po themi, e shtresës mes me profesioniste. Ne i kishim shtëpi fotografinë e Enver Hoxhës, po sigurisht, mua më kapi 90-91 vjeç, pak më vogël se ti, po kur nuk kisha dëgjuar prindit e mi, edhe prindit e mi ishin, kam përshtypjen, goxhat friksuar për të thënë ndonjë gjë. Dhe themi ishin friksuar duke parë reagimin e tyre pastaj, duke parë që nuk ishin entuziast të regjimit shkuar. Edhe mbaj mend dy thyerje në fillim, ka qenë diku në fillimin 91, duke mbaj mend tamam muajin, ishte një lloj sebepi familjar, edhe mua më thon, na recitoi një vjersh, edhe vjersha para që vjen mend është një për partinë. Edhe shoh ti bat që më thotë që lere këtë në një për Shqipërinë, më thotë edhe habite se dreshi ka ndryshuar në këtë vend që pastaj mesazhi i dytë ishte pak ditë më vonë ku një nga shokët e mi, që unë mbaj kështu si autoriteti moral, që kishim të njëjtat bindje vjen më thotë të njëjtën gjë, domethënë i fut një tshar kështu si çani fëmijë atë për Enver Hoxhën dhe kjo ishte tamam thyerja ime. Po nga ajo kohë mbaj mend edhe një utopizëm shumë të fortë për ta lidhur çik me aspiratat e njerëzve. Që ishte utopia e lirisë në njërën anë, duan të jemi tërsisht lirë, po ishte njënkosisht dhe utopia e bollokut të mundshëm. Pra ki parasysh që ti e mban mend, unë e mbaj mend, i mbaj mend radhët për qumësh, për materiale bazik, artikuj bazik, ushqimor që nuk kishim. Unë mbaj më shumë një komshien time, që thoshte që me të ndryshuar sistemi, cilë është utopia e bollokut, thot, janë rreshtuar anijet, thoshte, nga Sazani deri në Itali, janë plot me mallra. Dhe është gati, sa të, si thua, është ta marë pushtetin Partia Demokratike, atere, do vinë gjitha dhe ne do knaqemi. Ose versionet e tipit në perëndim, thoshin, lahen me qumësht. Kanë një rubinet, i kanë shumë të fresta si kujtime, sa shumë përshtypjen kanë bërë aso kohë, pra kanë rubinete, mbushin vaskën plot me qumësht ose me Coca-Cola, edhe lahen aty, për tërguar qëfar bëlloku, qëfar mrekullie që ishte. Dhe besoj këtë dimension utopik ka pas goxha ndikim në mobilizimin e njerëzve për ta ndryshuar situatën. Pra, një duam të heqim qafe një regjim shtypës. Duam liri, pa diskutim. Fundja, duam liri të vishemi si duam, të dëgjojmë muzikën që duam, gjë që nuk i kishim deri vonë. Po nga tjetër kemi nevojë edhe për konsum kuptimin sigurisht aq të varfër sa ishim ne. Shikoj, ka qenë edhe kjo vështirësia e të dalluarit, çfarë kanë qenë gënjeshtra nga ato që na thuash në çfarë ishin të vërteta. Se unë për shkakun kur e mendoj tani, ne në atë kohë kur ti arrin dhe diskrediton një sistem dhe diskrediton plotësisht, nuk i deskripton çdo gjë që të shton në atë sistem. Kështu që ne për shkakun shikonim lajmet në televizionin shqiptar, ndurrosi ishte edhe Italia, kapen, do të shikonin në një herë shikonin telenovela, në një herë Dilte Dinastia, vareg. Dhe kishte një ekspozim edhe me edhe Shkupi, edhe televizioni jugoslav që prapë ishte ndryshe nga televizioni shqiptar. Dhe aty shikoje këtë konsumin, elementin e utopisë përditshme pra shtëpia të bukura, unë mbaj mend të Dinastia, njerëzit mbledheshin më shumë për të parë shtëpiat, edhe ishte gjë shumë e madhe kur kishte një komshi për shkakun televizor me ngjyra, dhe ti arrije dhe shikoje këto në atë
të gjithë bukurinë atyre të mahnitshme këto shtëpie. Dhe ndërkohë që televizioni shqiptar nukose nuk ishte edhe programe dokumentar për varfërinë në vende të tjera të botës, për shfrytëzimin e punëtorëve në Amerikën Latine. Unë mbaj mend bile edhe revistat e fëmijëve që ne lexonim atëherë Pionieri Horizonti, tregonte për shkakun për minierat në Afrikë ose tregonte për të varfër. Tani kur ti arrin në një pikë që e diskrediton sistemin dhe nuk beson më asnjë gjë, duke sikur gjithë kjo që në fakt mbetet e vërtetë që kishte këto vende që ishin kapitaliste me shfrytëzim, me pabarazi ekonomike, me trauma, me ndarje raciale, gjinore, që janë akoma aty, ato shoqëri janë akoma aty dhe akoma aty ashtu funksionojnë, ne atë pjesë e kemi e eliminonim komplet dhe merrnim si të mirëqen vetëm këtë pjesën e konsumit të bukurisë, të madhështisë, të perëndimit që ishte familjet shumë të pasura në Amerikë ose familjet shumë të pasura në Itali ose në Francë, çfarë vari nga filmat që shikonim. Kështu që edhe shqiptarët kur u larguan nga Shqipëria në këto vite 90, shkuan në Itali me këtë idenë që ne do gjejmë tamam vaskat e qumshit, se ato vaskat e qumshit ishin parë nëpër filma. Edhe ato ishin filma që tregonin për këto, për një klasë shoqërore, por hajde ti mbushë mendjen shqiptarëve që shikoj se kjo është vetëm klasa e pasur që e ka këtë privilegj. Në fakt, punëtorët edhe në Britaninë e Madhe, më thënë, mund të mos kenë të njëjtin nivel shtypje si po themi në Kongo, por që janë që ka këto ndryshime klasore janë shumë të rëndësishme dhe shumë të dukshme. Mund jetoj me një zonë, se po e zjas, po jetoj me një zonë limitrofe në Londër dhe mund ta marr autobusin, shkoj nga njëra anë dhe nga ana tjetër, dhe në varësi se cilin autobus, do të thonë, a shkoj majtë ose a shkoj djatë, arrij për 2 kilometra në botë komplet të ndryshme. Komplet të ndryshme. Tash këto shqiptarëve nuk kishte njerë në 90-ën kur kishin këtë skepticizëm ndaj shtetit të tyre dhe ndaj kësaj gënjeshtre të madhe dhe këtij izolimi të tmerrshëm 50 vjeçar, nuk kishte njerë që ti bindte që shikose është edhe ky realitet në perëndim. Ishte vetëm realiteti filmin. E vërtet, e vërtet është, madje unë kam përshtypjen që entuziazmi fillim viteve 90, që ishte edhe antiteze gjithasaj krize ekonomike, krize të legitimitetit, varfrie, thash që, erdhi një moment që edhe buka blie, duhet prisjen radhë, tërgon që nuk kam më keq nga pikpamja materiale. Një vend, ka qenë dhe kjo entuziazm që një farë kuptimi u ka dhënë krah atyre që kanë mbarë pushtetin vitet 90, edhe më vonë në Shqipëri, që të bëjnë reforma nga më radikale në kuptimin e privatizimit, e komercializimit, e degradimit të shërbimeve publike, dhe në fillim të kenë pas pëlqimin aktiv të shoqërisë, pastaj shoqëria ka ndjerë në kurriz, po themi, efektet degraduese këtyre reformave, por prap e ka pas lloj kushtëzimi ideologjik që kritika ndoshta na kthen mbrapa. Është një vërgjërsi që ne e hasim edhe sot në aktivitetin ton politik. Po, edhe kushtëzimi tjetër ideologjik që ka pasoja shumë të rëndësishme sot, themun, është kjo braktisja e çdo gjëje që ka të bëjë me kolektiven, me përgjegjshmërinë për të gjithë, me një shoqëri që merr ku individi merr përgjegjësi edhe për të tjerët. Pra, kjo bot iku dhe shfaqja e një individi që është sovran dhe vetëm për vete, dhe ku pastaj çdo falimentim shoqëror bëhet përgjegjësi vetëm e këtij individi. Dhe kjo është edhe thelbi i neoliberalizmit në një farë mënyrë, që arrin të bind njerëzit që në qoftë se ti nuk ke punë, nuk meriton që të kesh punë, ose në qoftë se je i varfër, nuk meriton që të jesh i pasur. Nuk ke bër pjesën tënde, nuk ke punuar sa duhet, nuk ke luftuar sa duhet, ai që është i Zoti ja del. Nuk është e vërtetë. Do të thonë shumica e atyre që janë të Zot, në qoftë se nuk kanë lindur në kushte të duhura, nuk ja dalin. Mbeten, do të thonë, ose avancojnë shumë pak në krahasim me ato që lind në familje të privilegjuara. Kështu që ideja e vështirësia në Shqipëri është që kjo braktisje e shtetit dhe kjo kundërshti dhe kjo rrym që vinte pikërisht si pasojë e kësaj diktature ekstreme të një partie të vetme në fuqi, u pasua nga bindja që vetëm individi është i zoti vetes dhe u humbëm atë sensin e përgjegjësisë shoqërore, që është akoma fakt arsyeja, them unë, një nga arsyet kryesore sepse shqiptarët ende sot nuk e kërkojnë përgjigjen me njëri tjetrin, nuk e kërkojnë në angazhimin kolektiv, nuk e kërkojnë në, për shumë, në mobilizimin social ose në aktivizmin për çështje të caktuara, apo e kërkojnë me ikje, sepse kontrata shoqërore është thyer dhe kur ti nuk beson më te kjo ide e kësaj kontrate që ne na lidh me njëri tjetrin si qytetar, atëherë thua, okay, unë do iki në Angli ose në Amerikë ose do ta gjej duke u shkëputur nga ky ambient i përbashkët. Shumë e drejtë kjo që thua, domethënë ky sensi i individualizmit të skajshëm që prodhon pasaj siguri, prodhon edhe pasiguri, prodhon pesimizëm, prodhon një lloj nihilizmi nganjëherë ndaj gjithçkaje, një urrëtie që është urrëtie jo vetëm ndaj shkaktarëve të
kushte në cilat jeton, po ndaj shoqërisë në tërësi. Mirë, po, nga që un kam vite bashkë me aktivistët e Lëvizjes Bashkë, përpiqemi, organizohemi kështu me radhë. E vërej që hegemonia kulturore palës tjetër, le ta quajmë neoliberalizmi skajsh në rasin e Shqipërisë, bazohet shumë tek identifikimi, krijimi i gogolit të çdo alternative. Pra çdo alternative është një lloj kthimi pas. Mbajmë në 2018, kemi aty mbrapa protestat e fotot e protestave studentëve, 10 mijëra student dalin në rrugët kryesore të Tiranës, ishte hera e parë mbas 90-91 që ka shumë student dilnin në rrugë, kishin kërkesa nga më të larmishmet. Kërkesat tona specifike kishin të bënin për shkakun me arsimin publik falas. Ne kërkonim që asnjë student mos paguaj tarifa, përkundrazi kishte politika mbështetëse ekonomike dhe mbaj mend aso kohë që Edi Rama është referuar drejt për drejtë dhe thënë që shikoni, këta që kërkojnë arsim publik falas duan ta kthejnë komunizëm. Sepse në komunizëm shkolla ishte pa lekë. Dhe sigurisht ishte lehtësisht i përgjenjeshtrueshëm ky pretendimi i tij, mbaj mend që bëri edhe një postim aso kohë dhe rendiz vendet evropiane perëndimore kapitaliste ku arsimi publik në të gjitha dimensionet është falas dhe po thoya që okay, ose zoti Rama është një lloj revolucionari në shkencën politike, ka rrit përfundimi Gjermania është e sot më është një vend komunist, ose po e fut kot humbtin një gjë. Shikoj, unë këtë vështirësi e kam edhe unë, domethënë ju e keni në aspektin e mobilizimit dhe të angazhimit politik, unë e kam në aspektin intelektual sa herë që vin në Shqipëri, sepse unë kam bindje të majta dhe një hapje ndaj një tradite socialiste dhe marksiste dhe të kritikës së kapitalizmit që në Shqipëri është shumë e vështirë për të kuptuar sepse gjithmonë asimilohet me kjo do na kthej tek po e ka shkruar librin mbyllet me këtë idenë që unë jap mësim Marksin dhe kritika kryesore ndaj librit në Shqipëri ka qenë kjo e ka shkruar librin për të rehabilituar Enverin ose për të rehabilituar komunizmin e asaj forme dhe ideja që edhe tradita socialiste ka gjithë këto kontradikta, gjithë këto rryma, disa janë reformiste, disa janë parlamentare, disa shkojnë, ka është një ti mund të krijosh një shtet socialist me pluralizëm dhe me 700 parti sa të shkenë në shtetin kapitalist. Kjo është shumë e rëndësishme për të kuptuar që nuk është e thënë, më thonë se ti ke një bindje që të çon në një kritik të sistemit, dhe kjo do të thotë që të çon automatikisht në sistemin të mbrojtjes e sistemit që ke patur përpara. Dhe kjo ide që ne në Shqipëri kemi provuar, mos na vini me këto teori se ne Marksin e kemi provuar, është shumë e dhimbshme dhe shumë e vështirë. Është akoma më, dhe ajo që e bën akoma më të vështirë është mungesa nga ana e kundërt, pra kur i trajton këto çështje në perëndim, është indiferenca e plot ndaj kësaj qasje në Shqipëri. Në këto janë dy pjesë të kundërta në perëndim në Angli, në Francë, kur unë jap leksion, nuk intereson fare Shqipëria, historia e marksizmit, historia ose politika e vendeve të socializmit real. I intereson vetëm teoria, ato thënë Marksi e ka mirë, kritika e socializmit është e bindshme, është e vërtet, dhe këto janë aksidente historike. Tani, nuk mund të thua shqiptarëve është aksident historik komunizmi, se ato kanë humbur për të familje ime, janë vrarë, janë persekutuar, janë pushkatuar njerëzit, ka trauma shumë të forta sot të gjalla në familje, që nuk mund të eliminosh këtë. Dhe vetëm, mirë po këtu vetëm historia ka rëndësi, atje ka rëndësi vetëm filozofia, vetëm Marksi, vetëm kapitali, historia e vendeve si Shqipëria s'ka rëndësi farë, në Shqipëri ndodhe kundërta, këtu ka rëndësi vetëm historia, dhe ti mund paraqisësh çfarë kritike të duash të kapitalizmit, nuk ka rëndësi farë, sepse çdo kritik të çon në rehabilitimin e Enverit. Dhe nga kjo përgjegjësia, kjo është përgjegjësia e intelektualëve të majt sot, sidomos nga këto vende, që të mos bëhen pjesë e këtij asimilimit të historisë son në perëndim, dhe të mos bëhen pjesë e refuzimit të filozofisë në lindje. Nga që ne jemi marrë shpesh, shumë dhe fort me çështjen punëtore në Shqipëri, sidomos me të drejtat e munguara në punë, kemi vënë që sulmi na ka ardhur nga dy anët. Sigurisht na kanë ardhur nga ata që nga djatha, po themi që beson se punëtori nuk ka asnjë drejtë specifike, është individ, kontrata e punës mund të jetë çfarë doshme, pavarësisht se kontrata e punës mund të thotë ti punon 16 orë, edhe vdesi i ri pastaj në punë. Por na ka ardhur një lloj skepticizmi dhe nga pasardhësi themi e këtij socializmit burokratik apo enverizmit, për tek cilët e majta nuk ka të bëjë fare me punëtorët. Po kupton, e majta ka të bëjë ndoshta me shtetin e fortë, me ushtrinë e fortë, ndoshta deri diku me ndonjë shërbim social si shëndetësia dhe shkolla, po s'ka të bëjë fare me marrëdhënien e punës. Edhe në këtë kuptim, ti mund të gjesh edhe një njerëz nga djatha që të thotë ju komunistët që merrni me punëtorët, edhe një si Edi Rama që thotë kush flet për punëtorët është dogmatik.
është një majë dogmatike. Pra ti thua, si ka mundësi që, ku diun, gjysma e punëtorëve në Shqipëri nuk kanë kontratë pune, nuk kanë drejta, do jenë pa pension, vdesin si miza punëtorët. Pse nuk ngrihen këto çështje? Të del dikush që nuk është thjesht një kryeminist i korruptuar apo që çon përpara politika agresive të akumulimit të shpronësimit, por është njëri që trashëgon një lloj mendësie. Po themi nga ky lloj establishmenti burokratik i shkuar. Unë nuk e interpretoj, unë e interpretoj pak ndryshe, sepse mua më duket sikur këtu nuk është se ka njerëz me këto burime intelektuale që të arrijë të ketë një kritik vërtet koherente edhe nga e majtë ato lëvizje të punëtorëve. Unë them që fatkeqësia është këtu që klasa politike edhe e ashtu quajtur e majtë, se në fakt nuk është e majtë, është, më thon neoliberale, unë nuk them se nuk ka parti përveç grupeve të aktivizmit, siç është lëvizja ose ndonjë grup tjetër që mund të jetë që mobilizohet në periferi, partitë kryesore janë parti nuk kanë nuk ka asnjë parti të majtë, domethënë Partia Socialiste nuk është parti e majtë. Kështu që por kritika vjen nga, unë them nga kopimi i një modeli i një të majtë në perëndim, sepse këtu në Shqipëri shumica gjërave kopjohen, që thotë që ka humbur sensi i kritikës ndaj kapitalizmit. Dhe kjo është dështim intelektual që nuk fillon në Shqipëri. Unë them se është pasojë transformimeve të viteve 90 dhe e pikërisht e braktisjes së kritikës ekonomike të sistemit që ne kemi dhe të një të majtë që vetëm merret me çështjet e identitetit, me ambientin, me gjininë, me këto ndarjet klasore, ndarjet raciale etj. Po jo me çështjen e klasës punëtore. Ky është falimentim intelektual përpara se të bëhet falimentim politik. Dhe kur thon, pastaj ajo kritika që mund të vinë, unë interpretoj këto kritika që vinë këtu nga e majta, thjesht si pasojë se ato lexojnë, ato kopjojnë dhe nuk ose kanë, domethënë, kanë elaboruar edhe kanë një kritikë origjinale, është thjesht përsëritin ato që lexohet nëpër revistat edhe të majta të perëndimit, ku kjo është pikërisht ajo që i mungon të majtës dhe arsyeja kryesore pse e majta është në falimentim kudo. Unë ndaj analizën tënde, vetëm se dua ta shtoj këtë komponentin shqiptar, organik shqiptar. Ki parasysh që ne kemi për kryeministë njëri i cili nuk e di a ka shok të tjerë në botë, që del pa teklif para disa vitesh dhe thot me krenari që shqyqyr që në Shqipëri nuk ka sindikata. Unë nuk besoj që ndonjë prej përfaqësuesve të smajtë, të qendrës smajtë, pas qendrës djathtë në një vend perëndimor, ndoshta përveç Thatcherit, të ketë pas paturpsinë, themi, për ta thënë kaq hapur atë që mendon. Apo të thot bëj batuta të tipit punëtor shqiptar janë dembel, të marim punëtor nga Bangladeshi që din të punojnë, janë serioz. Në këtu nuk është vetëm çështje e hegemonisë kulturore që vjen nga jashtë, por është një lloj kështu përçmimi për punëtorinë, që unë mendoj që është krijuar tek elita sunduese e kohës së shkuar. Nga që vetja marrë me ligjërimin politik në Shqipëri, me analizën kritike të ligjërimit politik në Shqipëri, kam has disa raste ku këto figurat intelektuale afër PS-s fillim viteve 90, kam pas një lloj kështu nënçmimi për punëtorët, i konsideroni si pianet, si të papërgjeshëm, sepse dhe i kishin kundër në anën tjetër të barikadës. Është kjo, besojën, kjo lloj mendësie e elitës dikurshme, politike, ekonomike dhe sociale, që e gjen sot te figurat kryesore të PS-s. Nuk e gjente PD-ja paradoksalisht. Pra këtë lloj nënçmimi kulturor ti nuk e gjente PD-ja në kuptimin e të thuash figurat kryesore të PD-s, paradoksalisht e gjen tek Edi Rama me shok. Gjithsesi, unë do doja që në pjesën e fundit të diskutimit ton të trajtonim pak marveshjen e qeverisë shqiptare me qeverinë. Mund të them vetëm një gjë për këtë, se po okay, mendoj tani dhe po më duket interesante se nuk e kisha menduar ndonjëherë këtë, se edhe un kam edhe tendencën që kur, më thon, nuk dua që gjithmonë mundohem të gjej kush është teoria mbrapa kësaj, nuk më duket sikur ai e ka trashëguar për shkak nga klasa politike ose fëmijët trashëgojnë ato limitet e prindërve, dhe edhe nuk besoj edhe që individët janë në një farë mënyrë përgjegjës, sepse më duket sikur ky është një problem që edhe sikur mos jetë filani, jetë fisteku, nuk ka rëndësi ti ndryshon emrin dhe problemi strukturor mbetet i njëjti. Por po e mendoj nga i vjen kësaj, sepse tani që e thua ti po më duket sikur më bën sens si qasje, pra ky përçmimi ndaj klasës punëtore. Por edhe njerëzve thjesht, nga njerëzve të periferisë, që vinë nga fshati. Po, pikërisht, më thënë, dhe kjo ka të bëjë me faktin, them unë, që në Shqipëri nuk ka patur kur përfshirje demokratike të gjitha shtresave dhe nuk ka patur asnjëherë barazi sociale të vërtet. Pra ti ke patur një nomenklatur politike që ka përqendruar pushtetin dhe gjithmonë ka krijuar klasat e veta. Dhe ajo kapërcimi i ndarjeve klasore që në fakt është qëllimi kryesor i socializmit, nuk është bërë as në socializëm, sepse është krijuar një klasë e re
një elitë e re burokratike ose një elitë e re partijake ose klasa e bllokmenëve, dhe ato kanë trashëguar një lloj përçmimi klasor që është i ngjashëm me përçmimin klasor të klasave të mëparshme të periudhës së Zogut ndaj fshatarëve, po themi se është ajo mentaliteti beut, është transmetuar tek ai mentaliteti bllokmenit dhe është e njëjta gjë që shoqëria në fakt nuk e ka krijuar kurrë këtë barazim demokratike të jetës publike dhe them që i ka rënjët shumë më të thella se i ka rënjët pikërisht në mungesën asaj që po thoshim në fillim të jetës publike dhe të një sfere demokratike edhe borgjeze, pra ku ke një lloj emancipimi shoqëror, ke një lloj emancipimi të stresave dhe nuk ka rëndësi se nga çfarë familje vjen, ti prap je i barabartë në mundësitë e komunikimit ose kjo barazia asnjëherë nuk është arritur, do të thonë mund është bërë përpjekje, nuk ka pasur asnjëherë ajo që quhet se nuk më vjen fjala shqip tash, elite circulation, qarkullim elitave. Dhe kështu që nuk ka patur emancipim të vërtet shoqëror, kanë mbetur këto ndarjet klasore, kanë ndryshuar klasat, mos jenë ka, por ndarjet klasore kanë qenë gjithmonë shumë të rëndësishme. Edhe kjo mbase e shpjegon këtë që thuaj ti këtë fenomenin që tani kush është i dopti, kush është më i pamunduri ose që nuk ka një mbrojtje shoqërore, duke si kur është faja ti, edhe ne kemi këtë sepse si shoqëri kemi patur edhe me për shumë me romët. Në Shqipëri edhe në komunizëm ka patur gjithmonë stereotipe ndaj romëve, ose unë dhe mbase këtë do na çojë te kjo tema e emigracionit, unë nuk kam, do të thon, në jetën time nuk kam hasur racizëm aq të madh sa racizmi që vazhdoi të has në Shqipëri ndaj të zinjve ose të verdhëve ose të çoja më çash ky jev, gamë çash ky. Është dhe njerëzit e thon këto gjëra në mënyrë shumë normale dhe edhe nuk i korrigjon njerëj, do nuk kanë një fushat që të thotë se shikoj më çka janë njerëz, janë qenie njerëzore, si bëhet ky diskriminim. Jo, e vërtetë është që edhe nganjëherë në sferën publike ti mund të kesh kështu paragjykime edhe nofka raciste që përdoren pa tek li fare, pa e vrar mendjen. Gjithsesi, të kalojmë tek marrveshja Rama Meloni, sepse unë lexova artikullin tonë të fundit The Guardian, që e kritikoj, do më thëmë, ne kemi kritikuar mjaft dhe besoj kemi edhe një këndvështrim të parafort, sepse një marveshje t'il është pa drejt në rraft parë, pastaj të flasit dhe për efektet, kuptimin reale. Cili është kritika jote, si mund ta sintetizojmë? Shiko, unë kam shumë kritika, dhe në varet nga kush, nga cila anë duhet ta qatë, duhet ta zhvillojmë kritikën, sepse ka një kritik nga pikpamja e Shqipërisë, që si shqiptare, që për mua marrëveshjet të tilla janë të turpshme, sepse reflektojnë ato dinamikën e servilizmit që unë e quaj neokolonial, në artikull pra faktin që ti ke një shtet të fuqishëm, nga i cili pret favore ose marrëveshje ose aleanca të caktuara, dhe që të bëjnë që të ofrosh çdo gjë dhe të humbësh edhe ato dinjitetin minimum që ti je një shtet emigrantësh dhe në fundit nuk mund të bësh marrëveshje që i heqin emigrantëve pikërisht ato që të është ofruar ty, pra mundësia për të integruar. Mendo se kur shqiptarët në vitet 90, në vend që kur iknin nga ato traumat e komunizmit dhe nga ajo anijet që largohesh nga porti se unë jam nga Durrësi, mira njerëz që largohesh nga porti Durrësit dhe me ato dëshirën dhe me vuajtjen për të arritur në Itali, ato ti çonin pa i pyetur fare, mish për top në një shtet komplet tjetër, në burg, sepse këto kampet me emigrantëve nuk quhen kampe emigrantësh, por në fakt janë burgje, dhe termi teknik është italisht Centro di Detenzione Amministrativa. Detenzione, do të thonë burgim administrativ. Administrativ, sepse nuk e bërë faj. Faj i vetëm është që ti largohesh nga lufta, u thonë për muaj ndonjëherë dhe vite me radhë në për Afrikë për të arritur në këto Libi dhe në Tunizi që janë qëndrat nga nisen anijet, dhe vinë në Shqipëri dhe vinë Itali dhe nuk arrinë që të shkojnë atë për ku janë nisur dhe i qojnë në një burg tjetër për një kohë shumë të gjatë. Kështu që nga ana morale, kjo është shumë shqetësuese, shumë poshtruse, edhe është shumë e turpshme që ne të bëhemi pjesë e kësaj gjoje, duke qenë një kombe emigrantësh, pra të bëhemi pjesë e një zgjidhje që ne nuk do ta kishim dashur kurrë për veten tonë, sikur të kishte ndodhur shqiptarëve kjo gjë. Pastaj ato marrëveshjet kanë edhe probleme të tjera që mund t'i elaborojmë shumë gjatë, që kanë të bëjnë me kontradiktat legale, me faktin që kushtojnë jashtëzakonisht, me faktin që sidomos kjo, sepse edhe ndryshojnë nga njëra tjetër, për shumë marrëveshja midis Britanisë dhe Ruandës ishte ndryshe nga marrëveshja midis Shqipërisë dhe Italisë, edhe nga ana e detajeve legale dhe politike.
në rastin e marrëveshjes së Italisë me Shqipërinë, vështirësia është që këto në këto qendra Italia mbetet sovrane. Pra, mbulon gjithë shpenzimet administrative sikur territori të ishte në Itali, dhe vetëm i shton koston e transportit të policisë, të infermierëve, të ekipit legal, që do të thotë që në fakt nuk përfiton asnjë gjë, nuk ka sens as nga ana ekonomike, vetëm i sinjalizon elektoratit të djathtë që ne i kemi hequr emigrantët nga sytë dhe i ka marrë një vend si Shqipëria, që midis të tjerave deri para 3 vjetëve deklaronte që ne nuk do bëhemi kurrë vendi ku hidhen plerat e botës, edhe më thon janë edhe disa kontradikta të thjeshtë prononcimeve, po nëse nuk po hyjmë aty. Thjesht më thon nga kjo pikpamje janë marrëveshje që nuk ka asnjë kuptim si nga ana e si nga qasja e vendeve të avancuara, pra të italist, anglist, po themi britanisë madhe, po edhe nga ana e Shqipërisë, është pastaj kjo vështirësia thashë e thjesht e mentalitetit dhe servilizmit të ndaj këtyre vendeve. Ndaj të njëjtën analizë me ty si në aspektin e cenimit dinjitetit, po themi, të popullit shqiptar, marrëveshje të tilla kaq të pabarabarta, si për sa i përket drejtave të emigrantëve, që ne si një popull emigrantësh, edhe ende jemi popull emigrantësh, se 10 mijëra shqiptar ikin nga Shqipëria, domethënë çdo vit duhet ishim më të ndjeshëm për të drejtat e tyre. Pra imagjinoni sikur 91-shin ti ish merr anien Vlora edhe drejtohesh për në Itali edhe mes të detit thonë të çojmë në Tunizi, pastaj shojbe bëjmë me ty. Mirë, po un dua të cek dy probleme. E para të marrëdhënies midis shteteve, mesa duket Shqipëria do jetë modeli i transferimit të problemit, asnjë lloj nën kontraktimi të menaxhimit të emigrantëve. Kjo që po bën Rama me Melonin, do e përsëritet midis Shqipërisë në një vend tjetër, ose në një vend si Shqipëria me vende tjera të Bashkimit Evropian, mesa duket gjetën Chelsea-n për të menaxhuar të paktën imazhin, se nuk besoj se problemi i migracionit do të menaxhohet kësisoj. Pa jo çfarë mua më shqetëson dhe në fakt ka qenë edhe specifika jon në kundërshtim. Shkruaj, marrveshja Rama Meloni është kundërshtuar edhe me baza raciste. Timi, po, pra, timi, timi. Unë sidomos këto kam lexuar kur kam lexuar shtypin shqiptar. Timi të sinqert këtu. Por ne kemi pas edhe këtë lloj ideje. Dhe madje kur është dhe pikërisht fakti që diskursi dominant ka qenë pikërisht kjo baza raciste, bënte që ana e kundërt ta mbronte duke thënë se pse po tregoheni racist. Pikërisht. Dhe që i lejon dhe ishte një tjapësh Ramës për privilegjin e të qenit përparimtar. Po, sepse ato thoshin që jo, këto e luftojnë tani se këto janë racistë, ndërkohë që ne jemi të hapur ndaj emigrantëve, ndërkohë që nuk i e hapur fare se ato janë burgje. Ajo çfarë mua më ka shqetësuar dhe në lëvizjen bashkë ka shqetësuar, përveç këtyre faktorëve që janë shumë të rëndësishëm, është kjo çështja e sovranitetit, po jo si një lloj kështu, po themi, emire absolute, po që ka të bëjë me dinjitetin e një shteti, sidomos një shteti të vogël, një shteti periferie. Si çka, qeveria shqiptare bie dakord pa një problem të madh që të thotë sikur në këto territor të Republikës së Shqipërisë nuk vlen më ligji shqiptar, nuk vlen më institucionet shqiptare. Kemi besim të plotë tek institucionet, një lloj kështu vet kolonizimi që ne jemi të paaft ta bëjmë ligjin ton dhe drejtat që çdo njeri i ka në bazë të kushtetuesit të Republikës së Shqipërisë, ta bëjmë vlefshëm në këtë territor. Dhe ky është akoma tepër problem kur e shem me disa vendime të tjera që kjo qeveri përpiqet të marrë. Nuk e di a ke dëgjuar për kërkesën e dhëndrit Donald Trumpit për të praktikisht për privatizuar ishullin e Sazanit. Oh. Ajo dohet de facto, po themi, heqje nga sovereniteti i shtetit shqiptar, ndonëse legalisht jo, i të vetëm ishulli që ne kemi, domethënë, po ta bësh ishull atë, të shkojnë miliarderët, ta administrojë ku diun familja Trumpit, le ta shohë me dylbi gjithë jetën Sazanit. Oh. Edhe autoritetet shqiptare nuk do kenë asnjë ndikimi aty. Propozimi i fundit i Edi Ramës ishte që brenda Tiranës të krijojë një lloj shteti fetar Bektashi, si lloj Vatikani. Një zot e di për çfarë syje i ka shkuar mendja këtu, unë mendoj për një lloj egzotizmi për ta kthyer Shqipërinë në lloj atraksioni turistik. Pra, është kjo lloj nënçmimi që drejtuesit e shtetit kanë edhe për ABC-n e, ku diun, integritetit territorial të një vendi. Thonë që është. Po, tani shikoj, unë këto kanë një çik ndryshim rasti i marrëveshjeve me emigrantët me këtë rastin e Bektashive që sapo e pash dhe akoma nuk po e kuptoj sepse nuk kam arritur që mëra kështu si isha aq e shokuar nga ky lajm, saqë nuk po i gjej sensin dhe nuk e kam kuptuar akoma, është thjesht për propagandë, është thjesht për diversion, që ishte një teori që dëgjova tjetër në media. Po shpresoj të jetë diversion edhe ta harrojmë për 2 javë. Apo është vërtet ajo që thuhet që është, sepse nëse është vërtet ajo që thuhet që është një katastrofë që nuk e kuptoj se si
një qytetar normal shqiptar mund të dëgjojmë lajmet edhe mos hidhet përpjet nga kjo se është cënimi minimal i integritetit territorial të një vendi për arsye që nuk janë as historike, as juridike, as nuk është se ka një protestë shoqërore që po i përgjigjet qeveria me një koncesion duke thënë që okay, po ju krijojmë. Nuk sinqerisht është po më ke kapur në vështirësi me këtë pyetje sepse nuk e kam kuptuar akoma sensin e këtij propozimi edhe Vatikan, po dëgjoja kurasimet e Vatikanit, tani Vatikani ka një histori në raportin e vet me Italinë, Kisha ka një histori në raport me shtetin modern, dhe një nga tiparet më të rëndësishme të shtetit modern është sekularizmi, pra pa anësia ndaj të gjitha feve, se dëgjohet sa të ri që kjo është për tolerancën fetare, nuk e di, do më thonë, se si zgjedh shteti një grup fetar, dhe bon atë simbol të tolerancës fetare në kundërshtim me gjithë këto. Nuk e kuptoj, domethënë dhe nuk po futem në detaje sepse nuk e kam kuptuar dhe jam akoma duke procesuar. Lajmin vetëm shpresoj që do iki, se përndryshe është një absurditet që nuk jashtëzakonshëm dhe shumë shqetësues. Kurse për marrëveshjen me Meloni është diçka tjetër sepse ajo është territorial, domethënë është praktikisht to konceptohen si ambasada dhe me sa kuptova, në Shqipëri pati edhe një debat kushtetues për këtë dhe Gjykata Kushtetuese e quajti të ligjshëm propozimin. Kështu që aty ka një kontradikt legale midis rezultatit që nxorri Gjykata Kushtetuese kur tha që këto janë territor italian, edhe debateve që ndodhin në Itali për mundësinë për të hapur vërtet këto institucione me sovranitet italian në një vend të tretë, sepse ka të bëjë me aplikimin e ligjit, cilave gjykata për të drejtat e njerëzit mund të referohesh në rast shkeljesh etj. Që është debat tjetër, akoma tjetër legal. Ajo që është e përbashkët me këtyre dy rastet, për mua, është që ka një mungesë absolute transparencë në lidhje me çështje shumë themelore për shtetin shqiptar. Pra, nuk mund të njoftohet në media pa asnjë debat shoqëror, politik, kritik me qytetarët, ne do hapim një qendër migrantësh ose akoma më tepër kjo e sotme ne do bëjmë shtet. Si bëhet shteti pa debat, pa, ku diun, nuk e di. Më duni jam kështu akoma po e procesoj tash. Ajo me migrantët mu duk shumë e rëndë dhe u habita që nuk e pati, nuk mori vëmendje në këtë aspekt të mungesës së debatit demokratik, sepse ti mund të kesh një diskutim me partitë ndryshme politike, mund të arrihet një vendim që okay, ne do hapim këto qendrat për emigrantët, po të paktën krijohet një dialog me qeverisë me opozitën ose dhe brenda qeverisë, kurse aty mu duk sikur s'kishte as dialog me qeverinë dhe me opozitën, as brenda qeverisë, as në rangje të lartë, më thonë, doli si nga hiçi. Dhe kur doli dhe kjo tjetra sot, atje kur ndodhi kjo e... Ajo pasaj ishte kulmi dhe atë nuk e kam kuptuar akoma, me thonë drejtën. Kur po flisja për rastin e marrëveshjes Rama Meloni, sigurisht gjykata kushtetuese në Shqipëri ka thënë që është brenda kushtetutut, unë jam çik skeptik për një interpretim tillë, sepse ekstraterritorialiteti ka një logjikë të reciprocitetit. Pra, un kam ambasadë në vendin tënd, ti ke ambasadë në vendin tim dhe ajo ndërtesë është pjesë e territorit. Kurse kjo është e njëkohshme, e kishim pastaj diskutimit e pabarazia. Pastaj kjo çështje tjetër që Rama i merr vendimet dhe pastaj i habit gjithë. Imagjino, komuniteti bektashian... Vetëm, të mund të një gjithë parë se delin të bektashit, se e ledzova unë atë debatin kushtetus me gjukatën, vendimin e gjukatës kushtetus, e ledzova dhe dokumenti që i referoj një traktati miqësie, midis Italisë dhe Shqipërisë për menaxhimin e migracionit. Dhe ironia e kësaj çështje ishte që ai traktat është bërë në vitet 94-95, nuk e di 96, nuk midis 94-97, po them, me qeverinë italiane të asaj kohe për menaxhimin e emigrantëve shqiptar. Dhe precedenti legal që i referohej vendimi gjykatës kushtetuese shqiptare, s'kishte lidhje fare me emigrantët, me menaxhimin e emigrantëve që po shkojnë tani në Itali, që vinë nga Tunizia ose nga. Nëse ishte shumë interesante ky vendim. Shumë interesant leximi i këtij e fundit si batut që tregon mendsinë e atyre që na qeverisin ne. Kreu i Komitetit Bektashian, pasi Rama hodhi këtë propozim në KB, tha ne mbështesim kryeministrin. Pra, kupton, ky e hapën befasi dhe ata që do duhet të ishin përfituesit. Pra nuk është se ka një kërkesë, thjesht me drejt, por nuk është se vjen si një kërkesë organike. Si rezultat një diskriminimi, një kontradiktë, asgjë. Unë besoj që edhe Kudiun, krerët e institucionit bektashimit të Shqipëri janë kapur befasisit gjithë, pasaj kanë thënë me që ky e hodhi si i marë gurin lumë,
nuk se di, bashkohemi. Nuk e di, do më thonë, shpresoj që kur të postohet këtë podcast, kjo do jetë lajmi i të djeshme se do jetë harruar kështu si një ëndër e keqe, sepse unë jam akoma shumë e shokuar nga ky lajm dhe akoma nuk e kam kuptuar mirë edhe se si mund të përgjigjesh, se më duket aq absurd që një shtet në vitin 2024 të krijojë këtë lloj padrejtësie midis feve të ndryshme, të krijojë një të më thënë, nuk e di nga ta kapë, më falë, se jam këshu shumë, më ke kapur shumë papritur me këtë pyetje, sepse nuk e kam arritur që ta procesoj edhe vetë, se qëfar do të thotë dhe qëfar implikimesh do të ketë në shumë aspekte. Lea, unë të falenderoj shumë që ju përgjigje ftesës tonë, të mbajtë më do shtë më gjatë, se shdo doje të rije, diskutuam besum për mbi një orë gjysëm, për çështje që mendoj që janë goxha të rëndësishme nga pema teorike, por edhe praktikisht të jetës politike në Shqipëri. Dera jon, studioja jon është gjithmonë e hapur. Të falenderoj jo vetëm personalisht, por në emrin e të gjithë aktivistëve të Televizisë Bashkë. Edhe unë ju falenderoj dhe ju uroj shumë suksese në punën.